Njerëz të mirë, të menimit mirë, e inshallah Zoti edhe ma mirë e bën. Po, po nisim edhe një muhabet shumë të shkurt, jo, po shumë të gatë me një njeri të cilën definitivisht është legendë, thojnë te na në Prishtinë, tash unë, mu më thirrin legendë, po ky edhe ma legendë. Kështu që, sot e kom jaranin tem, edhe pse kemi dy, jo, si kemi, valla, dy, edhe unë jam marrë me gazetari, ha, plas tash. Po menoj që aty rrini gazetari kom nejtë, se, jo, për diçka, Valon Syla njerëz. Mirë se ke ardhë. Mirë se të gjeta be. Kallzom ti mu pse, po s'di edhe çka me vetë, po. Po që dush vetën e? Unë s'po du me të vetë, jo, nuk po du me të vetë. Më interesant se ja keni nisë me në u përzi neve në zanon, thash ku me di që ka ko me Që të është edhe problemi, a pishe? Po së unë... Tha, bokseri, tha, guxon me asha nonën. Të kish ditë, të kish ditë Albin Kurti me knu, nashta kishim pshtu, ja Hashim Thaçi, ja Ibrahim Rugova, si shumë bona nashta në politik, po ti ke ditë me knu, Mebli ka ditë me knu, jenë ardhë, jenë përzi politik, ata veç që s'kan ditë me knu, jenë ardhë politik të që protagonizme. No, te përshëndesi, politika për mu, faktikisht, është diçka një e gjashtë, jo i treti në rend, definitivisht, po e kum msu një sen, ashta bo akia din, s'ma nxojnë edhe për të madhe njerëz, i pa ta thotë do politikanëve, mos bani politik me popull, po për popull, se që aty është e, problemi. Ama po banesë, dhe ja ke po këta të PSD-s, as njoni s'ka ble banesë, këtë programin e partisë e kam pas fushat, qysh me bo ka një banesë. Populli, me thonë populli, po, qysh e beson njeri një politikanit që se ka bo një banesë për veti, mas pari, e qysh ta bën ai ty banesën kur se ka bo vetit ai. Ai veç hentën e i del fund karrierës si Liburni që shkaj, që na iku me dy banesa në Marigon. Po mos ta ngarkojnë ajo politik, po do me thonë... Ti i dir ma mirë ato. Po jo së gole, edhe njerëz pe dim, po votojnë për inati jo bek, se me konë që e kanë nafta që tash si për Ramazan, thot qytetit, kur erdha dhe këtë të ti. Po. Se nafta shtrejt, nuk livritin. Livritin, po, nuk do libritin, po, autobusat plot. Do me thonë... Autobusat janë? Po, se për A janë pa pare, tash? Këshën e prekshën asfaltën me duar, kështu, po. Kështu santi, ato kështu, se nafta... Edhe ato shpuhat... Kështu korrupsion, nafta lirë, edhe prekë asfaltën me duar, kështu, me kërë, kështu, edhe kështu, ka kopët e vogla. Ta s'ka ma Highway to hell. Faktikisht që unë këtu, e ki synin, a, e ki, e ki. Ku, mi hupi me pytje, me ke, çka me mu me njerëz. Definitivisht, çka të veç, po? Po se që dush dhe. Unë, unë për ty e musafiri mo. O, zemre. Faleminderit shumë. Faleminderit që më ke respektu një herë. Jo, më Unë e një vetën shumë të respektu më këto. Kena me bo një muhabet me shumë tema pa lidhje. Po s'ka pos Vita 3 që s'kena po ty në Vita 3 se u do kemi ble kasetat që në gjenerat struktura paralele. Tjetër që na kanë ushtru të hujt. MC Beka Diellzën klasë e kom pasur ne. Po. Diellza me mu. Po, nuk po shkute, Diellza me ty u kon aty, jënë kon plot tjerë, u kon... Po është dueti. Që i moj men, e kështu që... Ajo Labia. Dhe me thonë, i pari star, u kon Adelina Ismajli dhe ti, që në atë kohë, si me thonë referenca kulturore të asoj kohe. Po. Të ne ja ka nisë ka dalë ka dale, të ne, atë nga se këneshin si ritmi rrugës, si kërta që këneshin me gramatik, të ne ja nisën ka dalë ka dale, ai na në media që kena hek, me hi me fol, që shtu që shfolim na Prishtina, den, me shti gjuhën, se s'na leshin këta shefat e ri, të rilindjes, të vjetrit, Po. të rilindjes e të bujkut. Ka pas kriteret. E jo një konë të parë. Tash që thojnë, mu mas shumë të që më ka pëlqy pej qëty në podcasteve që e ke nisë ti për ndryshe urime, që ata edhe jedha edhe me ta bo për hajrë këto, edhe po pëlqen të Ai pruna? Po i pruna. Hajde be qiti shtu. Hajde si Hajde, hajde, po, shumë mirë. Bravo, tu rrit nera. Çaj trusit apo? Po, E, çashtu. Shumë faleminderit. Ai lype ma të ronë pak. Jo, më veç e mora që është diçka se unë jam mësu me Rama Bojën atë me ty knaqna më habet. Atë pa i pi dy copa ti qysh fuljeri me Rama Bojën. Ja me Ramizin, ja me atje, duhesh pak mi pi nja dy tri copa se ata nxehen të ne nxehesh edhe. Po, është e vërtetë. Do me thonë, unë s'kom po, do me thonë, se feja është për gjend, ja, qysh me thonë, të bën për njerëz të të jasha, se s'le me lukumur, s'ko me shku në det, s'bën me pi, s'bën këto, s'bën këto, s'bën këto, e qysh me... Për çka punën njeri Po kanë thonë që xhenemin e kryen këtu, so je gjallë. E, kështu që gëzua. Hajde. Gëzua. E, doshta me ta livdu, do me thonë, edhe shijen, edhe shijen, edhe venin, edhe po më pëlqen, e për qata doshta me ardhë. Për ndryshe podcastat ma shumë të që i këshyri, i këshyri ose të aktorëve, ose të këngëtarëve, se gazetarë kom bo dhe ne, i kom bo gjithkun, që për shembull është Cate Blanchett që e mon një, që e këshyri shumë. Definitivisht. është një open studio, si podcasti i parë, o bo në teatr, pa, që me thonë, nuk ka bash intervistë, po që ashtu në formë muhabeti, sikur që kjo. Edhe se vetëm sërojnë e këshyri, vish në herë kur fol për ndaj temë që më intereson shumë, se ai një herë fol të ne i thot musafirit vetëm ti mu. Ashtu qysh me thonë të aje dal në televizor me fol me dikën e dal e ke thirrë musafirin me të vety, tash ma bët ti mu një pyetje. Me thonë, po po ta boj, po kishem ke thirrë musafir. E, qashtu po ta boj pra unë ty një pyetje. E, se që do në hënë ta boj. Urime. Gëzuar, gëzuar, gëzuar ty, shnet, edhe pse nuk jam fort Gjibib ka. Reperat s'kam pi kur. Ne na kon heavy metal son atë kohë ti reper. Se kena Po zhurkat edhe femrat që janë ardhur. Po. Na ja partit ju. Po. Janë kon ma ma të mira të na heavy metal sot janë ardhur që tash këtë feministë janë bërë ato heavy metal katona, Metallica më Po, Metallica, po. Po. Pak bardha darkirka, po. pa shmink, pa thojt, bomba, po dhe. Masi tranzicion jeta urbane ty të ka ra në dyjat më konë i ri. Po. Që edhe mu, po, unë e vish tjetër, unë e kom pas. E, jeta urbane dhe metoda urbane e para dy mitave. Mm. A u konë, jo ma e shnosh, po ma e egër se kjo, apo tash nuk ka heq, veç që mbo do trendet caktume, unë ta boj, unë ta boj, unë të vras, unë se Po veni, ti se na jena të lim në një farë mënyre me një momentum historik që i thojnë, atë njëtin e konë momentum historik që për shpjegoj se dikuj duke që po fryhëm, për na ka qëllu që ashtu. Unë jam 79, lotësillësin e parë që është më kanë zënë në shtëpisë, e kanë thy se kena jetu atëherë në Dardani me një vend përdhes aty te ora e Kurrizit. Po, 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 po. Unë 79-ën e kom kërku në klasë. E, ti në klasë, a unë në banis, që shkallëzojnë si fëmi, do me thonë, pej 81-shit moment historik. Demonstrata kësi, të nej 89-ën prishën, na qesin për shkolla, na qesin për për shkolla, të nej sistemi paralel, të nej shpallja Republikës të parë, të nej dykorriku, të nej ajo, të nej py, lufta, jeta e refugjatit, çlirimi, demokratizimi, njohjet, shpallja e pavarësisë, do me thonë, me hi në UEFA, me hi në FIFA, do me thonë, na i kena bo ka 40 vjet, në momente historike, cilat generatat e tjera kanë më munu veç në për libra. Dëshmitari aty. Po, a na, si më thonë, një fat e kena pas, morët dhe këto. Një fat e kena pas që kena, që është më thonë, në kohën e artë, nëse muna me thonë të historisë ma të re shqiptare, na jena konë që aty, edhe kena përjetu, si me thonë, lëkurë tonën që thojna në gjuhë, taman, shqip, po. edhe, edhe kjo është ajo e mira. A kena kalu mirë? Jo, jena konë shumë ngarkum, për shembull, tash kur po vinë edhe punëtorë që po aplikojnë të na në punë, që pisha edhe gazetarë të ri bek, janë të pangarkum. Ne jena konë ngarkum. Ruju këto, që këta gazetarë të huj. Na krejt përkthyes, krejt përkthyes, njëjtë kanë rrejt. Krejt. Po, do të thonë, kam pas një format rrem. Edhe kam përkthy kur e du, po kur ka fol pa lidhje, ai sikur tash që shkruaj në Facebook ta, ai përkthyesi ka rrejt, njëjtë e kanë ndreq, do të thonë para gazetarëve. Kjo i bjen njëjta e morrin e mjeshtrit e më malteri. E që tash së penalem, që tash së penalem, që ka thonë Umberto Eco, rrjetet sociale, që ky revolucioni digital, Umberto Eco për ata se din është një prej filozofëve ma modern italian, i cili ka vdek para pesë... Filozof edhe italian, që të s'po kuptoj. Po që aty arkitektura, filozofia, gjuha, gramatika, këtë në Itali është ta gjermët veç ase kobasica. Asi vysht, brat vysht, bash brat vrysht. Edhe po. edhe kirrët e po. mira i ka. Edhe kompirat mos jarra. Po, a italian shahli po gjerman bek atje. A ke po mas pari veç bje qysh është tha gjermani pe mon mirë barin. Qysh pe mon mirë, tha a ke po neve qysh na thotë, thash po këtë ta thon dillin korrekt atje beshin në s'do. Po, po, dhe po kur të po e mon natyra, e ke Anglia lilla, e ke po se. Kejt po, kejt. Se bjersi ishët. Edhe, edhe Gjermani është shumë jafër dhe sene, po kjo ona tjetër e jugut mu pëlqen ma shumë. Me italian, me spanjoll, me knaqër, se i kena edhe ma kushëri, edhe grek, dorën zemër i kena. Edhe atë e na veç që politika na ka prish, ka jugu. Se na me këshyrë kështu hollë hollë me grek. Do me thonë se kena as të një popull tjetër, ma shumë se grekët dhe italianët e jugut, a din sikur çeku me sllovakun, po, po, që është sikur, sikur gjerman me skandinavi, sikur irlandez me skotlandez, do me thonë si, si popull si vlla, që i thojnë na, ma të afërtin e kena, e kena Greqinë dhe italianin, kështu me bo me kqyrë. Si të bojnë pare shqiptarë, e kryjnë një shkollë të mirë si italian bone, i po? Pa, pa, pa. Që 500 vjet o shku, janë shku sërbe, kroatë në Londër e që s'ka pas. Po dy këngëtarët kryesore ty po dalin që tash. Po, e vërtet. Dhe me thonë edhe Madonna edhe Lady Gaga, po ta zavensojnë dy qikat Prishtinës të Kosovës, dhe me thonë që so njeri u shku aty se ne kanë zonë ata. Kjo e ka zënë që të farë, shlifin kulturor. A fukare, po, jena konë. Ku? Në kuleta? Jo, fukare në kuptimin e terenit, një bote që la ra. Venediku u konë fuqi botnore, po. na shqiptarë që ato e kena marrë të pojzën se s'dit me kallzu. Kur ra Venediku, o ra Shkodra, o ra Shkodra, o ra Vijave, o maru Hekurudha, o maru Ferizaj, sot është veni ma i pasun Ferizaj, sherri i ndryshimit gjeopolitik. Edhe Italinë, Spanjën e këta i ka rrëzu, që është me thonë gjeopolitika. Tash është kontinenti i ri, Amerika, kush kish thonë që bëhet superfuqi, veç indianca ka pas. Po, po, dhe me strela janë gjuhë. Bile, bile janë të në lukë, alo, me në që ka u bëjën kuoli, jam shumë, jo, më nëse ka i ca. Një fjallë e urtë, shu që është dhe të që jena musliman se të ishim konë indianca, tha ishim gjuhë me strela. Mm. A gjysh jam, thike, thike, lepa, po thike, me konë fija e mirë, thike, amerikan, thike, ja këshin marrë arabë dhe finë, një naftë. Po, de. Kështu që... shumë mirë, shumë mirë, shumë mirë. Feja është shumë sen i mirë kur është spiritual, kur i bes, do me thonë, ritual, spiritual, nejse, islami pak ma kaotik, që te katolik për shembull, e kanë hazër protokollin, qysh mu martu, që me bun kishë, te muslimant jo, dikush gjumë fusik zjarë, dikush bën një qa, dikush bën një qa, dikush është i tuponat, është i në ato, këtë protokollin e bojnë, dikush zdryp me helikopter, s'di e ki po, po, e kom pa, që as bojnë, do me thonë se s'ka protokoll. E feja, feja është dashtë me pas protokoll, spiritualen me, me ta ushqy, e si të botë politikë të ne mos ki nevojë me thonë fesë për politikë i kena këta tje. E vërtet. Pe Zvicrës e e këty? Se unë po jo, se s'kom jetu në Zvicër unë. E unë kom menu që i ke jetu pak se e disha që po shkon e po vjen e po shkon e po vjen, jo. se për Ulqin e për Zhytë, e për këto ato i di. Po, jo, faktikisht unë jam shku në punë me aeroplan çdo javë, kom jetu në Prishtinë, kom punu në Cyrih. Edhe jam pjesë e komunitetit të caktuar të lartë përmendur të gërnaçave, po në ajër. Mere, të Qysh me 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 ata gërnaça? Se ata do që, se të kam po në kasetat vitit ti, mu më kam po në televizor vishë të shoh, se këngëtarë të dojnë, a ke po? është e njerëz, është, ekzistojnë disa klasa caktume ku sistemi operativ i një shteti i, i përcakton njerëzit. Po. Dikon e bën, tamam që duhet, dikush s'mundet mu bo, dikush s'don mu bo, qëto janë ashta. Njerëz punojnë shumë atje. Po tash çka bojnë, tek bojnë aty pak nuk jam në rrjedhë se jam tonë kohën natën. Mu më keshët bek, një sen me ta shumë, se tutën e ka një tutë të pahjekshme, të madhe, se tutën që pi hupin letrat. A, po, në Zvicër të, të, me herë të fshi. Aty po. rrin, aty rrin nga ditës, si të vi në aeroport, i mëshë baballokit box, ba. Se thët, këtu si hupi letrat. A ke po, ja shkojnë, këtë që kanë mi qeru e sopet, i qerojnë këtu. E kisha unë do raste të mia që si jo sulm, jo kësi tjera private, më kemi shku në gjyq. Kur shkojsha bile qëllun verës, korrik. Kur jam shku, do më thonë, 90% ata që pritëshin në rend gjykatë, se ne ishin diasporës. Se krejt problemet i bojnë këtu se si hupin letrat. Si të kthehen atje, rrin mirë. Edhe kanë vërejt që e kanë qëtë problem. Pushim, e kanë pushim edhe ndaj ligjit, apo, kur vinë këtu? Po, e kanë një farë disipline artificiale që me gjasë për ju bën presion. E kur po vinë këtu, të ne, të ne këtu e gjumë për logën, se a din kur thot, si fëmis kur i thu, ma, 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 mos i qëtë kom mi tavolinë, e baba i qëtë mi tavolinë, e kështu, po, jajbe. Po, po, në kundërshtim. Ai fëmija si të del baba pe, pe dhomës, ai i qëtë kom vetë se njerëz bojnë që ashojnë. Edhe atje presioni është i madh. Zvicra, Gjermania, se kanë qëtë farë melting potin, qëtë farë qkrimin. Qysh e kanë, për shembull, Amerika, Kanada, Australia, venet e, e maja që janë mësu me të huj për fillimit, janë maru për të huje. Ata janë gjerman mas mori. Edhe francez, lujnë futbol, e foli francesht, e Thierry Henrya, e, e Zidane, e krejt, po me gjithat e kanë një farë etnosi mrena që nuk o maru kur as Franca, bëllë shtet modern në kushtetutën e parë moderne, egalite, bilibite. Po s'ka mujtë kurrë, do me thonë, mi marrë. E gjermant e zvicran nuk e kanë qatë, për shembull, ma shumë të futballer bosh aty, aty këtu në ndërtimtari, inxhinier, milioner, po, po milionera ko sa dush. Tani kur po bon milionera si Behgjet Pacolli, hëgjëm me po shkojnë në Kosovë të bohemi prezidenta se atje ko milionera sa dush. Ai, apo ninti. Të ne vjen, ai thot, bëm presidenti mu se kur shkon Zvicër thotë jam president të Kosovës, ai të bën, oh, hello, qysh je ai Atje ngritet përmes? A, me thonë jam milioner, multimilioner, ai veç këshyn stadium futbollin të bën ja, po, po e han një asu jogurti me pemë që kanë qenë ka përcime të kuajve, multimiliardera. Se ko sa dush. A me thonë jam shefi i federatës futbollit. Jam president, jam, ai ko po. respekt se të ta, këtë ku ka dikush i kështu, se se ka gole pare ai. E këta tash kur po mrri me bo pare. Kur po mrri me bo kejt, një herë e këshyr, ta ka pos atë, e se ka pos biciklën. Ama biciklën një krëk, ti s'ja ke ja. Po. Ka hutë, asi ta ka morë me zërë, ja ka morë, ja, aj, ka bo dik rruga, ta ka gju biciklën e preshtë. Ka bo qefet e veta. Ja, ma kirrin një krëk, ja, ka lakmu për sena. Kur o dol tash jashtë ky Kosovari, tash kur e ka bo biciklën, e ka po dy javë ditë biciklën. Kirrin, merre një, ndrë një, që t'ja fillnit, që të Albinin haup, hiqja pe ujë, bënja, bënja regjistrimin, bënja regjistrimin tash ti, po, dhe më nere, LDK, LDK, R, U, G, O, Viz, Ferizaj, për shembull, regjistrimi, e kam pos, tash e kam bo, V, V, tash e bojnë, Albin, tash, krejt diçka e lidhen me kirrin, e kanë, një farë relacioni special, po të ne ngijet edhe kja. E të ne qa me bo, thot kjo, kur gjës të koka as bicikla, as kirri, as, po shkoj në Kosovë, po më zë zotë kamarieri. Polici më nal, s'po më gje kërkush, pare kom, senet i kom bo. Hala, po më thojnë gërnaq, hala, kështu, u, të asi, që tina në politik. E të bona dikushi, ose asi, se dikush u bo futballer, shumë mirë, të më bo këngëtara, të në diaspor, a kjo gërnaq, që qaj që s'u bo, do mu bo e nes. E ai vjen të ne, që thojnë ana në gjendjen e transformume si gërvolla, si kraj doktori, që jarë tha, unë e maj këtë shëndetësin online, me thonë, asën për mojna për këtu, jo ti online për atje. Online për atje. Po. Me kamera? Po. Kështu që, që kjo është e farë kompleksi që e shë që të, të gërnaqat e që ja u bën një farë jetë dyfish, një farë bipolariteti social, që atje duhet me konë korrekt, e kur vjen këtu të ne këshyrë mu qëfry për presionit atje që është. Në shpi mësohet ndrysh, në shkollë mësohet ndrysh. Të ne edhe baba duhet me rrejt, me thonë erë së mla, udba, me bo kur gjë. Të ne së mlanë sër, të ne së mlanë komandantat. Po. Të ne së mlanë shiku. Se ai duhet të qyrë fëmijëve me ju thonë që diçka së më kalon mu, se një më konë shumë i zoti, po ajo ka kry shkollën në Zvicër sane. Që kjo që ai tranzicioni që s'kena qare. Njerëz e lodhin një mikrofon, ke monofaz, u dështë me ja ndru mikrofonin Valorit me ja qitë një trofaz. Edhe ke tema shumë e mirë, shumë e lezetshme, edhe u gjetë të dikun zanafilla e fillesës e Tranzicioni na bëj, ajo është. Po, Tranzicioni po. është tema cilën na jena si shoqëri, cilën e kanë vështirë njerëzit me kuptu. Duhet me kapërcy, si fruthi që e kapërcen fëmija, si linë e ujit. Mu s'më kanë ra zakonisht, e kom pas imunitetin e fortë që më helmu një herë si me një vjet i gjysë, me me gjasë që ajo masi s'më ka mytë, që thënë që asë të mytë bë ma të fortë. Po. E qaj, qaj sistemin imunitar e kom pas ma të fortë. Po nona më ka marrë, më ka qu, kujna i ka ra lija ujit, më ka qu që atë, që me kry si fëmi. Po, po, do, kom për po. Na kanë marrë, ose fruthin e, që më fruthin edhe më kanë qu edhe s'më ka ra kurrë, Lija. E thojnë në rrezik me kroj madhe, kështu me radhë. E tash, po du me thonë edhe, edhe tranzicioni shoqnor, edhe teknologjia që ju ndrru, edhe sistemi, na pe një sistemi socialist, jena dalë me një botë lirë, ajo merr ku, Derisa njerëz gjeneratat tona janë pregadit për me kry punë në një sistem tjetër. Sot është krejt punë tjetër. Dikush bëhet nervoz, qysh u prish dy eja, dikush tutët që po vjen, po qështu kanë thonë edhe kur u dalë radio, ka thonë po fol dreqi prej kutis. Kur u dalë televizori, ja kanë qitë qevën, ka pas raste në Kosovë që ja kanë qitë qevën për mi televizor, se po në shë rëpë të shpis. A po na i shë, ue, qëto se po po, Do me thonë, po foli, kjo veç në Kosovë, kjo të njerëzimi, gjithkah ka bo, vaki. Radio konë qysh me thonë, mediumi luftës parë botnore, televizioni, mas luftës dytë botnore janë nis, Kennedy bëhet qaj i pari, e tash janë revolucioni teknologjik digital, që i thënë, digital revolution, që do me thonë, se cili sot e ka mundësin. Me një telefon nëse me një me një me mujt fotografin, me mujt gazetarin, me mujt televizorin, me mujt Krejt. Trumpin në kuptimin që ma i forti nashta në kuptimin politik, nëse ka që thot, nëse ka brëm, nëse ka. Plot kanë me provu, atë në sikur që marrin pjesë për Miss Bota që thojnë me rëndësi pjesëmarrja. Protagonizmi ka me mytë shumë njerëz. Njerëz kanë me hinë lojë, kanë me provu, kanë me djeg, kanë me dalë, kanë me artrit. Po kjo nuk ka rrezik, derisa që kjo teknologji s'flen. Që zoj i thojnë tranzicion. E na jem edhe përpësoj jem tranzicion e politik, edhe teknologjik, që ata na ka hup topin një. Kërka se kem tu. Po. Do të thonë, se problemi... A është teknologjia arsyeja pse po, na ka hup? Për shembull, na kena kesh me polak. Prindët tonë janë shku në Poloni me bo qef, me po. një tegëll aerokrem, këtë Polonin kohë Gjysën e për kohë e ka bo çështë. Edhe Bullgarin. Do me thonë, do me thonë... Sakuzat kolinës më si janë rrë? Sot polakt janë, sot polakt janë konë universitetin e parë në Krakov, polakt e kanë pas para betejës Kosovës. Do me thonë, para 1389. Kopernikusi. Kopernikusi, unë jemi lindën në Belen një ditë me Kopernikusin në në metë shkurt. Në në metë shkurt. Dikun, i bjen 600 vjet, profesorat afër 600 vjet, po na të dy të kena një pikë për bashkë që na let njëjtën ditë, kalendarit të fjallë. Unë kam njëjtën datë me Skënderbeun kur u Se folim para vakti bik, ato e kanë kollë të ndruve, mu më sulmu dy herë se me parë nun atë ku, po, edhe mu kishin kollë të ndruve. U gjet, si Kopernikun. Me ca profesora dhe arkeolog në New York u punua. E po do me thonë kena kesh me polak se te e mon me anat, kena shku në Bullgari, kurse harroj me 300 marka, Jena konë milionera në Bullgari. Fakt. Sot është tjetër ku, sot na jena vend polakve, na jena vend bullgarve, ata ka necë. Shqipnia që kena kesh me ta, sot dhe 20 vjet për para neve, se e ka kry tranzicionin në hi, sot dhe Shqipnia NATO. Edi Rama një për liderve, 500 behane i ka aj, mos ta livdoj kështu për punë të mreshme, po foli, po foli për imizhin jashtë. Imizhin jashtë e ka ndreq, pej narkodilerav, banditav të Shqipnisë, killera me pare, Të në gazetat gjermane... Kultivues të ndryshëm. Po, gjithë, sot, sot ja ka një shqiptarët me bo simpatik, je futballeri, je këngëtari, Edi Rama, din jo bën piktura, jo del ullet kom para ambasadorit, ta puth mellonin, ta merr në kryk, e presin qështu ku të shkon. Ai është, a di çfarë ndryshimi drastik për Shqipërinë, po s'ka ndoshë Shqipërinë, as në aeroplan me ju ungjë në karrikë, s'ka ndoshë të Kosovës e le më dyja. Se edhe komunist edhe musliman, s'don kërkush prej botës perëndimore. Po qato që s'pe dëshë dhe ke gjysh jam, qato po ta që ke zoti. Zoti, po. Sikur Mamdani që tash një herë. Po, kush i kesh tha e vi. Mamdani edhe, edhe islamik, edhe socialist midis New York i fitoi zgjedhjet. Njëjtë në Londër. E i shoh një gazetar, tha, a keni një problem? Do you have problem with the... Që shfullën British ashtu, a si të belbuka, pa? Gjysën e shkrenjave e hajnë, po. A, se ata avokat... S'kan frymë, s'kan frymë. Avokat aty në dësët min e kanë kejt. A keni problem me islamin radikal? Thasha, ti po veta, po thashe midis Londrës, thashe keni zgjedhë musliman kryetarin e komunës, po, po. pa ku po dojnë ana mos me zgjedhë, thash, 94% janë deklaru, More mrap me false pa false, se 94% as vakt Enver Hoxhës s'kanë votu e se le më musliman, a din se na i po, gjuhëm, i kena në maholle, i dina qysh jetojnë në Kosovë. Thash, ai presioni është te ju atje, të ne po na vjen në neve këtu, na bele na shumicë islamike, ku mos me zgjedh na, ose ku mos me pas na. Po rrezik për radikal islam, thash, s'ka se kena kanunin, e pja shpjegoj që është të na o gjak, që të na o problem me gju, me që bërë Ramizin hava, sikur atje. Po. Se të njekin ata ta zhbin familjen edhe dudat, edhe dordhat, me, me, me rrojtin zirën për burrit, se ka adresë, vrasja. Po. Për që ke boti për ideologji, për politikë, për fe, aj sa gole e ka. Na e kem qatë paqin, qatë USB-n e parë, qatë paqin e parë, po. të instalum, dhe me thonë, që se lena e ato që ata tutën edhe në Itali, atje se të vron mafia të sos, kur në Itali po. s'ka pas asë sunë. E i gjojnë venet e lira, që është ku s'ka hakmarrje, ku s'ka, po. që është me thonë, Ku s'ka probleme, me kriju problem. Ku s'mohet men, ku s'ka hakmarrje në kuptimin, ku s'ka vendeta, që i thojnë, dhe me thonë. Hakmarrje, vendeta, po, vendeta. Dhe me thonë, edhe botat e moja. Tash, që këtë tranzicioni kulturor, i pari o kon me Ibrahim Rugovën, Ka me na pshtu, ka me shpall pavarësinë sene. E, u kry, diq, i ngrati. Figur pozitive është, mos të më keqkupton dikush. Pa shpall pavarësinë, diq. Ma shumë të nashta ose i pari, ja ka nisë me punu për atë punë. 2006 në diq, 2008 në shpall pavarësia. S'e përjetoj. Hashim Thaçi UÇK-ja, miti i dytë. Edhe na e kena pas. Jo maru do rrugë, jem bo do sene. Po tranziciona. Edhe ajo fazë u kry tash. Sot me jau përmen komandantat qoftë jesë në rinia si jenë lodhë, se ti 5 mandate i fiton me rugovizëm. 5 mandate i fiton me, me UÇK e me. S'munesh me fitu 20 ti mu se më takon me tapi. Jo bo një herë synet e një muslimoni ma i mirë. Jo, mu synetin a bo këtë ka pa. Po, patriotizmi për çdo pak ma shumë i ka shku me bresk. Nuk ka patriotizmi që nuk ka patriotizmi që veç krap edhe u kry ma është veç në fi. Veç deklarohesh të jo musliman edhe Po, po, po jo, a di qysh, po ndikon, po ndikon. As dyn diploma, as dyn shkollë me kry për atë punë, veç deklarim, e u kry. E jo, jeta për me vyn kualifikim, vyn merit, vyn Vyn diçka, ke rrës lën mikro pa hi me, me mo lenë se lema, po. me, me mo shtetin, shtetin nuk ka autoshkollë, me i me provu të me, me dalë. Se deri lartë, është punë e ronë. Se edhe treti Albin Kurti, njëri miti i tretë, dhe ma Rugova, rugovizmi, politika paqësore. Lufta, çlirimi, Hashim Thaçi, shpallja e pavarësisë, bërja e shtetit, njohja ecja përpare, himja në Evropë, Albin Kurti, s'ka kështu, s'ka kështu, s'ka kështu, ju s'po dini, une, me një shafciger, kom jam ndreq këtë punë. Pe verit ko, e këtë hajdukat, kom i shti n'burg. Ai me këshyrë të aj veç, burdushin e shti n'burg, edhe gjysa e këtë, mesi kirash me këta, e këm pe burgut, të mi dhonë ku, po jenë mite këtu, pa po, se unë e fruthin, se unë e lijen e ujën. Ma të ho unë e dëna, populli Kosovës, kom e shku si kër mu që më ka që nona me marë flamën, me marë Po. Dergjën, me marrë virusin, po. pra me marrë pandeminë, që me thonë me veti. Me tranzicion ka shku edhe muzika, kultura. Edhe na dëmi me marrë, dikush e din, po pa di hova, e kanë ditë edhe përpara, po pa, pa prik populli, pa po, pa di hova është. E ka hongër Gjermoni me Hitlerin, e kanë hongër populli ma të maj, me, me dije, me teknologji ma të madhe, se na se leme na. Na njerin po. e parë me fakultet Rexhep Qosën e kena pas. A Shqipnia ka pas, për Kosovë po foli se Shqipnia, a një manastiri Maqedonia kanë bo dhe alfabetin. Po. E manastir u bo, se tash s'ekziston mo. Manastir, Bitol, po. Po, Bitol, ata Shqipnia. Po, po du me thonë që vllazërit Frashëri këtë vorret i kanë Stambol, asë të një së vorrës për qysh. Po që atje në konë, po e ka taksirati. E kanë posë edhe ata, në që të këpa. Po. Edhe Ymer Prizreni. Po si, jo në orë ata si Ahtisari që shtë. Historia është, historia për i me preket, veç po me rrajt edhe ashtë. Pra, që këtë tranzicion kur të kryhet që ta mshili të nesi, vetëm që këtë tranzicion kur të kryhet, njerëz janë nisën të ne mu kthy të shikoj gjenerata e re që po vjen është e pangarkume. Ai të këshyr barty, s'ka vakt ai, gjenerata e re që po thonë që kjo gjenerata Z. Kjo është beta tash. Ai ko 2026 nësa nina janë beta. E tash betën na hala si kum po, po që ta gjenerata Z tash po vim punë, e po, po njoftohena me ta të po nuk, se po lypin punë, po duhet mi marrë intervistë. Pra jam shumë mirë me gjuhë, jam kështu, po s'ka koncentrim ai. Ai një minutë e gjysë, që s'ja... Ici. Ta lëshë punën ai. Pa të thonë dola, dhe mund s'kom po kështu. Hala që ke gjerat, krejt e kanë përkëshme jetë, qasë është diçka interesant. Afat shkurte të ta. Po, po, sot e që të, një, njera, një pse qantë në shpinë, veç kur të shen Tajland, atje, 3-4 fotografia, diçka të përkthyje, ka gjetë njënë, veç kur të del, vu, jëm bo, kësi mountaineer, veç kur të kthy, veç kur të kthe, a po më kthen punën edhe njerë. Po të kthej, bre, po të, të shkruaj një email, a shkruaj një mesazh, nuk e kanë atë hiç, se si jam mësën shkollë. Nona, boba, Me gjasë janë shumë larg teknologjisë që s'mrri me ja shpjegu do rregulla bazike, tash ajo shumë i avancum nashta në do aspekte tjera, po atë dhe bedëz njëtën për i me, ai nivo s'di me zi. Jo, po, nashta. Ke... Po, masi ram të voja. Që që le të kryet tranzicione, po. bim të nej, të që ky mendimi kritik i shohim njerëz senet, e kanë po edhe njerëz, krejt i kanë hongër foret, me grek, që e kanë qitë filozofinë, populli ma i vjetër e ka përkthy Biblën e ka shkru i pari. Helent. Helen. Helen, po folë, po, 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 na na Helen sikur ata që janë grek se na na përzi, po o met me fol se unë ty dokmi si dhe në Stamboll dhe deri në Rome, në Firenze, në Iraci jena na. Po. Una faca, una po, raca që thënë italian. Po. Si. Kështu si mos të thënë tjetër. A këta të borxhin me sytë kalër të janë mi Danub. A, ata janë raca ariane. Na Romako, Iliro, që si? Iliro Romako. Të rëndëroke. Ma se Rom të voja deshta me të vetë. A këta të borxhin po. gjithë. Për ndryshe, për ndryshe, menej që fundi i tranzicionit, ë, Shqipnia e ka kry shyqyr pështoj, Rumania. Ja ka nisë me kur o dek Ceausescu, Polonia kur o qelë. Po. Po edhe grekët e patën Syrizën, o, pe këtyn që je burë që je zërë, jo, që ja nisën u stabilizun grekët. Që italianëve ju dul që kjo Meloni, ja nisi pak me anglezët në krizë të madhe, për shembull, katastrofë. Sot, popull shumë i po, madh, po. 2600 euro është rroga mesatare në Angli, 4400 në Belgjikë, kush është Belgjika për anglezë, për Britani, me pasë rrogën dyfish, i ka hongër dreqi prej politikanëve, prej tranzicione kulturore, prej qytyne, që kanë gabu me Brexit e kanë zor mu përbi ata se në populli i, qysh me thonë, që merës, henën me të në luftë aty. Kush kish thonë në Siri atje 40, 57 vjet, Asadi, familja tina e ka mojtë Sirinë, veç shkej, erdh njoni e njofti Kosovën, bre qatë versën, famë nesë. Të rritë mira. Dhe me thonë, qa është kjo, është tranzicion i, i krejt qësaj që na jena popull i vogël duhet sa ma shpejt me kapërcy, sa ma mirë, sa ma pak dome. A kena bo dome, po se budallokun e kena qitë. Që ajo Umberto Eco që ta përmena, filozofi italian që më guce, Po, si. ajo është një pe edhe shkrimtar e filozof, ai thotë kështu, thotë krejt e kena pas ka një budall ma hollë. Pa. Edhe her e kena nguce, e kena zezot, her Të kundër. her ai ai neve ose kështu, po kon e tash thot edhe qaj budall ai ma hollë se të ka telefon e ka Facebook thot edhe ti merr Ta njohin këtë viewsat e ti merr like. Që kjo që ai Umberto Eco që i thot që një shok jam një falë Berisha diplomat thot thot shqyqër thot që s'ka pas Facebook gjatë 99-ës bombardimit, thot se, o, ishin bo so budall aty që s'kishin thonë pse gjujtë te. Po, ku me ditë që na kish gjithë, si që as drona s'ka pas, si në Ukrainë, si na po, kishin po, sos, luftën gerile, as, as Facebook s'ka pas, edhe pështu që kena pështu, o një mrekulli, cilin, si fruthën, si lindje unjet, besoj që kena me kapërcy, kena me donë. Mirë, kallëzëm te, te branzha jote, masi, a i keni kapërcy ju linë e ujit, jo gazetaria, jo... Do- është do, po, do jo. gjeneratat e reja, se edhe në media po shkruhet gjithçka, s'pëdim kujt me besu, o vëlla. Do po, do jo, si se se në zanate të na ka, qysh me thonë, Na, zagor, mos ta bëj, zagor. mos bëj pyetje kështu. Jo, jo, po kuptoj që po thu. Bisedë. Kallëzëm ti mua kena gazetë shtypun. Jo, s'kim, E, se atë s'kena s'pas hesap. ke gazetë, s'pas ke kushë. Ama ato popull e mon, ti për shembull. Cili popull? Ai këngëtarët nuk knojnë, a ke po, si na Vllasalia që tash dul i mbledhi grupin, dul e kruja japin një krug. Po. Po. Ky ky lobe, a ke po, kështë pinimoj popullit se në vend që bëhet ky këngëtar, ai ai pa bakshish diasporë s'ka, s'ka treg. Mas Ukrainës, rritja e çmimit të drunit është 70%. Parketin me shtru se ndërt, materiali ndërtimor kushton për afërsisht gati 60%. Druni 70%, 100% se e di se jem qatlami, se unë jem konë të paret media, të shtypit. Po. Kur jem konë në drejtor Beg 2005 dhe 2008 Ku drejtor? në gazetën Express në atë kohë. Express. Express. Do me thonë 19.000 euro. 19.000 euro ka kushtu me shtyp këtë gazetën. Dite. Në muj. A në mujt. 19.000 euro. E, Që o konë okej se 19.000 euro i gjonë. I gjonë marketing, i gjonë kështu, do me thonë veç shtypit i ka marrë. Tani ku janë rrogat, ku janë këto sene, këtu, ajo tani punë këtë tjetër. Për ndryshe, sot është edhe 70% ma shtrejt. Krejt e kanë telefonin në dorë, krejt jo ndalë në internet senet. Te na edhe kur e kena shtyp, kur e kena qu, mësusat në deqanve që dole kanë marrë gazetën e ka marrë fjalë kryqen, ja ka blet cigaret aty në trafik, faleminderit kush, se këtë kush e rina Ja ka na. kthy gazetën. Ja ka kthy gazetën. Me fjalë Na u kryq kthej ke mushuna. neve anë shkisha në kontroll, na u kthej ke gazeta me Fjalë me fjalë kryq. të mos- Krejt mësusat e shkollës, pa ato 40 kopje janë shku për shembull me këtë Juniku nëse këtë deqanin, 8 40 të u ktheshin si të pashita, a këtë e lexeshin. Të ne bën Shkëlzen Maliqin atë kohë një farë sondazhi kështu hulumtim të opinionit për ime, del që një gazetë e shit është e barabartë me 6 lexues. Dhe me thonë, na këtë Kosova i kena shit gazeta, pe kohës ditore, Ekspresit të Kosovës, se të që janë konë, e janë konë dikon 40.000 totali, here 6, dikun 240.000. 240.000 veta kanë lexu, jo për çdo Do të thonë ditë, lexu, ka po- pas lexues, po jo harxhues. Jo, blerës. Po Po dhe, dhe, s'ke që po harxhan me sistem ble. që e mon. E tash ti që kanë bo, tash, Oh. qysh i hup njeri, në atë kohë 19.000, tash i bjen edhe 70% ma shumë llogarit se sa po i bjen, s'u një nxjerr paret e letrës. Maqedonia ka, po e subvencionon shteti. Se me thonë, ta subvencionon letë që me rujt traditën. Veç dy vene u rrit shitja mas pandemisë. Norvegjia e Japoni. Dy venet Që njerëz dojnë me pushu sytë pe ekraneve se ven me teknologji të avancume. Që edhe unë s'u lexoj në iPad-a, të me një herë, kur s'ka lexu libër, kur t'i shoh këtu shoqet e mia në aeroplan, me iPad. Kështë po lexoj, me libër, lexoj. Lexoj një herë pe librës, një herë po çfarë iPad-it ti, çfarë. Sa ja ti prish. Jo se ajo ja rrit shkruan atë këtu. Unë që unë unë po ako më jap se ma lexoj e sene punë madhe që lexoj se se lexoj për veti që ka thonë Gjon Llori. E gishtin ajo me fleta. Po, po du me thonë. Duhet me E, kështu që ti pushan, unë gjenerata Z, serialet i këshyn në telefon, punën i këshyn në telefon, e, e redaktojnë në telefon. Ka për marrë në shumë filmin në televizor, po e mësu qështu. Qysh e mësu, po ti ku e she artin këtu, e këshyr Game of Thrones për shembull, as ja she, o, po ku e she në televizor. Se, se, se ngon, Ti do është me shku, po që ato kinemaja është, si me shku, ajo. Në kinema, Trep është, po. Kur do me respektu ne regjisor, ne aktor, ne i shkon kinema, Po, pra, ja, po ne këshyre të filmin të shpia dy tre herë apo çatur. Po po do me thonë, këtë kanë qështu, nuk ka. Edhe libra qashtu, edhe letra qashtu, te nas kanë lexu edhe kur e kanë pas pa pare. Më kanë qyrë si përruk me fletore dhe laps në studio. Edhe që tash, veç tituj, veç tituj, veç tituj edhe fotografi lexojnë, edhe ta fut një koment me të sha, edhe këshyrë, për shembull, ta pe livdojnë Michael Jacksonin, ai hen thot Michael Jackson e i fort. Pa. Ti që diçka, ai, hë, diçka ku edhe ai. Shiko e videon. Edhe asi. Dy, tre herë mos mi arros ati nga dikush, ai e ndërron mendimin me njëherë. Se shqiptarët gjithmonë janë shku me të fortin se populli vogël, oportunista. Pa. Kinzi i but, i thith, dy, e me qëllu, e me qëllu dy baba. Cfa i but, a me qëllu dy baba. Dy baba, të re. Jo, dy baba të re, met, me, fë, me fët aty marrë të nej, s'ko zhondën në Pornhub, m'ja qitë. Kjo fjale u. Gjuhë e huj. Po dhe, Gjuhë e huj, dy aty në gjuhë të huja. Një për sultanin, një për kralevin, një sugar të shpia. Pa. Unë e kom ditë ndryshe për çata edhe kom shkru aty. Që mi thonë edhe fjala sugar për ndihma Trumanit janë president të Amerikës, për se di. Apo? Sugar. Sugar. Pa da pa, sugar. Se kur ardhë, sheqeri, po. kur s'ka, s'ka po sheqeri, kur i ka ardhë, në kucka, pa. Katro. Në kubik. Në kubza. Se ne kanë gërdita kryetar të kubza. Edhe ato, ha, dilingjia, dilingjia, keni atë në vetë. Kubza, e gëksujmë. Kubza, gëksujmë, file pule edhe font. Dilingji në vim fjonën, ha, dilingji, bre. Po e vim, pe John Dillinger. E, Dillinger, John Dillinger. John Dillinger, da, dilingjia që kishe mangu pa dhe. Kështu që sugar është përqasoja kjo M, A, M, A, S, S, A, kjo loja që ju korë me... M, A, S, S, A, po. Ajo është M, I, S, I, P, P, Mississippi. Po, M, I, S, E, Amerikanëve, mm. ke, na kena lu, se kena di që është, po më në qikat kanë lu, dy dosta fëmijë. Ati është shumë kulturë në alë, kjo lastika edhe kjo. Se ata se kena dit, që o ge. Ja, se kemi dit. Kalzo, po du me dit, Tash unë ai po, femna thonë po, po. kur dojnë se më ke bo, au, vlov jam, ai kur da bë vlov jam, ti të prehen kom, jam për çfarë vllove. Punon bateria. Vlov jam. Tha Mos u pshti mu jam til të lutna. Jo, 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 s'po më shtiti mu Jo, jo, veç doshta me të kallzu se ky muhabet. Jam jam tu po problematik shumë në media, në çdo lloj, në çdo formë, për ata edhe edhe po shoh edhe kësi trap që po i thojnë po click traps, kurtha në klikime, ato po, po. Qashtu e kam edhe në muzikë, është është i njëjti i, i njëjti koncept. I njëjti koncept në muzikë te na, e, jo që po du me kritiku, po kritu, kritika e rrit edhe në këtë farë kualitetin. Kualitetin. E me kritiku dikush e merr personale. Unë mendoj që është ajo punë, nuk është religion. Ja. Kupton? Edhe që... do të me po njerëz me adresë, tu po fol media, për shembull, politika pishon media, po s'po ka të kush. Ai Abdixhiku, hajde Albini e ka stil Trump, e ka stil diet, se ata që të kritikojnë ti duhesh me diskreditu. A ke po dikush që të merr ngoj për kushive, thu leve se ata janë jo komergjia, luajnë këtë asi, ta qone, mos e merr me ta se ajo është nivel tjetër asi, s'bjet në. Qashtu e njëjtë me media, se mediat kritikojnë, shkruajnë, e i shajnë, po këta nuk po thonë se me thonë filoni, po po thonë këtë mediat, nuk po thonë kë, po po thonë portalet, me thonë ja. Po, me ta hup topin, do me thonë që aty. Të në kofsh tre me i drejtë të thuj, filon filoni, Po, që kështë bën edhe O zagor! Po. Ti mos na shte edhe neve, edhe te mjekët janë qashtu që që tash i nxjerrën pasionit, këtë milionere janë doktorat, nuk ka komunitet ma të poshtër se mjekët e Kosovës e avokat. Të ne vinë gazetarë, që të kallzojnë krejt se unë qatë biznes jam. Edhe Prishtina i ka dikun 200-300 qebaptore. Po në dy vena, ho qebapë tash mos t'i bojna reklam pa parë. Po du me thonë, dy vena ho qebapë për 500-ve, edhe te mediat, nuk janë këtë zanatit, tash. Pacolli ka qenë media, avokat kanë qenë media, kush pitekët po del po thotë që unë po qenë një media. Aktorët kanë qenë media, qajo e mira e saj, dhe më se jo treg i lirë, problemi o tash ti qysh mundesh mi besu e ti, për shembull, Xhevdet Pozharit ma shumë se mu. 700 komenti i ka ai respekt. Se është këtë organizu me kjo maqineria. Veti ka ai, po. Po, respekt. Të më thonë, ti e që në gishtin ata respekt. Ai kërë grun, unë 30 vjetë jam botë media, kërë grun se kom që unë punë kërkër me në shtet, as vetë që më hi me punu për shtet. Kom mujtë më shku ambasador, kom mujtë, kom mujtë më bo shef RTK, pa po në male njëri RTK. Qysh punë? Ai që do me punu, punon si kërën e ti që të në të rend vetin, e qetë, e shet. Shteti i mirë për, për polici, për gjykatë, për që shteti me bo media, që shteti me bo biznes, që shteti me shit në bushje. Është propaganda, Me ta shit bushin, bushe, me bërtit shteti. Qa u murë vesh? Bushe. Bushe. A ke po se kishte qytetarin apo, e thënë si shpejt. Bushe. Bushe. Edhe mos me një, po edhe kishe... Ama fenomeni në fjalës video. E, video, video është... Na nuk e thojmë ashtu. Pej, pej gjermanëve, ju ka ardhur prej tyne diasporës Gjermanisë, na i thojnë video. Po, video. Video. E kjo video? E video, më duket është prej Gjermanisë diçka. Vallai, diçka po të ndryshe, po tingëllon. BMW me DVD, a që ashtu, e video, është ashtu. Ja, po. Më duket që është e gërnasja ma shumë, po e përdorin edhe këtë po. Jo, shumë e përdorin. Jo, nuk unë e kom ni, e kom ni në dialektet ndryshme. Video e kom ndri ndryshe, jo. Te ka ka video. Video i thojnë ata, po, edhe euro thojnë këta gjermanisë, po për euro. Po, e këtu është ero, ero. E këtu është ereja, ero, e kena ero. disa reja. E këtu a kum një pazar të kjerëve. Aj, të ka pas, ero, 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 hajde, hajde edhe pak, futi që koja nuk, të është për vend pari të nga. Fjalët e huja gjithë popujt i kanë hongër. Na edhe fjalë, për shembull, edhe kur jam shku për shembull, ka pas kësi, se unë si antropolog o historian o kësi, kam qef mi, mi kuptu do sene. Kur shkojsha te katolik, malësi, thellë atje, e kom kuptu pse, për shembull, i bojnë do sene gëzuar, ata thëshin eshna. Eshna? Po, e ja këti ke, gjithmonë i jetë. E që është eshna, s'dika i plaki, 70 vjetë më më kalzu që është. Kur jam shku në Shqipni, në fellë, në Mirdit, ka honë me esh, o me qu eks. Ah. E ka esh dilli, E do, e pas ka etur. E ka esh. E, pa, e ka esh. E ka terë, e ka tha. Po. E kishe thoje gotën, Po. thot eshe, që thina na eks, Po, eks. prej serbishtës. E Po. me esh, i shqip. E me esh, kishe Sa gjithmonë, bukur, gjithmonë, esh, eshna. Esh. E unë, unë i rresha, po shkoj se kena staf të lifore, kom shok katolik, sha, i kanë ata festat e tyne, tash kur shkojsh aty ata bëjshin ma të vjetrit, natyrisht, ju këta të rit, eshna, gjithmonë i jetë. E këtë kjaj. Që është, dhe shtë më kalzu, kur e gjeta, të ne kuptova. Po edhe fjallët i hanë që po thuti ero këtu. Edhe Po, po. për para edhe dovat i hanë. Ku le vallohen e hanë. Ku la voa atë, a o se për të bje, Qa, po jo, po qashtu e kam mësuaj. Qashtu pa e me hongri, me kry detyrën edhe sa ma shpejt pe pe tuaj. Se qajo është, qajo, dhe me thonë, pa, sa ma shpejt. Edhe te katolik të ki, atë fal me gjirisht, i falemi Mari Virgjërisht, fal me gjirisht. Se shpejt kishe. Ku, po, Po po, është në orë që kështu qa tha, i folemi Mari Virgjërisht, fal me gjirisht. Shpejt. po. Qëtë, fami, Ti ja ke se bo fami si- ko, o kona si- firma e si Prizrenit e që mari po ke frika. shnjën. Shej fami, për Pa, ke, fami. Shnjën. Po. Ku është Shnano, Shnjën. Shën Antoni, Shën Noa, Ose po, Shnano. është ajo, I hojnë fjalë, edhe me euro, i hojnë për kështu, i hojnë për Perëndimori. institucion, për institucion, për demokraci, për... Qa të fry, Shirak. Shirak. Edhe të vjen Shirak, Shirak, çka Shirak të Shirak. Ai e thot, a, është me U, Shirak. Çka mund të më i kom Po mësu edhe prej detarisë. Po edhe Ulqina. Po, për shkak se fryn drejtim, po, dhe po, Shirak. Ka me pas Shirak. Edhe në ti nalësh e kështu, po çka po thot? Faktikisht po thot fryn në drejtim të Shën Rrukut. Po. Shën Rruku është një ishull i vogël, i ven, i, i, në se di sakt ku, po i bjen në drejtim, do të thonë pe perëndimit ka ka lindja, e qa fryn fryn Shirak ose Shirak. italisht, çka punent. Edhe në po po ti a ki fjalë shqip me thonë Ja, ponent. ta në venet e ke Po. konë që aty ju kam i. Tramontana, e keni këto? Frymën Tramontana, tri erë. Jo, 16 Shqip po erë, tri se unë erë, kur flaj, edhe flaj, që- më pëlqen kur shkoj gjithë në kalat, janë alt kom qef se edhe zvingjinja me fëmijë edhe Te ka shumë kalalit. shkollë, Po. edhe si të ka shkollë. Ti ki edhe- Kosovar, si të ka mish derri dikun. Thonë mos ka prik mishi këtë. Po, mos ka prik. Pa, që Po, ja pse bë- ai vjen ajo mishi e dyra, qashtu? pa. Deri në Berat kur jam shku tha, e, lypa diçka, po ma bën ai kamarieri tha. Po, është kështu, është ashtu. Ati, e këshin traumatizu kamarierin, berat ati. Se limu që i bën tyne nëpër deti, këta veç më shifën, këta s'guxojnë me qitë kurgjë, mes më kime, aj, E ti ti kalofle. Konservativ, janë Kosovar që atë bojnë me asi, e unë kalon nalë se ka shkollë, si të ka shkollë, Unë dëgoj nuk hinë shqiptarët ku ka shkollë, a ke po? Që unë ka honja odia, dëgoj më bënë rraf, se na dëgoj gjitha. Dojnë po, veç kështu. Edhe dhomën se marrë, ja pas ka shkollë. Hy pas në shkollë, Kosovari. Ku hy pa aty, ai ko qef gruja, ai me fëmi, në deti, kërk, pej detit, plazh, n'uj, pej ujit, plazh, shpe. Edhe mos harro, Te harqojna ditën mirë Bobit, e gëzona! Mos jem fell Bobit se s'di nët. 52 veta në jetë në desin nët, ej, as në luftë të UÇK-së nuk janë dek në ofensivën e parë 52 vjetë. Ndeshje 116. Mesatarja. Në mujt. Në vjetë, në vjetë. Në vjetë, a në vjetë. Në Irak, 34 ushtarë dhe në 36 janë dek vitet e fundit ushtarë amerikanë. Luftë. Po, luftë. Na veç në deti. 54. Qa, ku janë rrishnat më një Ku janë ndeshnat? Rrishnat, po. Qarë se s'ki anti... anti Rrishnat stacional, do me thonë 36 të konë mesatarja në Malishevë, veç jo dosht me kosit barën e me stërpik. Të mjëtë pandemia. Po foli u bo pandemi për çdo vjetë, edhe kur nuk u morë që me një njeri për i me, që një, një thërni që kaq. Po. Do me thonë një... Pike zezë. Një rriqën që... Po dhe pike zezë. Që kanë, e po, mytë njeri. Po. Si në kohë të luftës, ti aty duhet më qua lanë këtë njerëzimi, po, ja, kire, ha u balë me kurti me prek asfaltën. me bli banesën për shkosot, janë rrugën bjerë ma mirë, as ko qërë dhe as ko drëjë, as e ke po. Po, jo, Knaq. E, na i dhe, të na i lipin, të na lipin me donë gollake, ka ona juve, ka ona ju, ne atë. Ka ona jam, po, ka ona brim, se nëse na lumë s'kim, na qatë gërmi e kim. Ja, lumi kem, në nëntokësor, na e na underground, bo. Na e na underground, në nëntokësor i kem edhe... Në nëntokësor i kena lumejt. Edhe Shpend Ahmeti e ka pos, ky për Parim Roma, e ka një plan ata alovish kur të qilim në tokën që është me patensë. Vish ku del me Las Vegas me këtë përfundi, po. që ka ndreq. Po s'është e legalizume kjo bixhozi. Qysh dojnë me me Las Vegas? Po na veç, një na ka met veç me na lunë 4 grami marr. Po. Edhe me nol edhe me dal. Se ku mure ndalume, a je ndalume, ke ndalume, në me saati qënë të shpia me fle, të ke po gjushin policia, hajde, të shpia. Me thonë të që jenë ndërrim na kena qef me nejtë të kush. Po. Për para e në ra gjinja me dili, se o dash me përcjell bujqësin, po. tash, gjatë ditën rrinajnë telefon të tabelën e ki halo me shkëm, me shpuz, Mësu se ja dalë ta logë shpuzën. Po. Ku, a teknologjinë e ko, high definition dorë, ti pi thu, çka ka dash të thot filan filani me shkëpës. Po s'të ngane, këtë reforma për i me, këto qa folin këtë gjini asha me të lezo, ne, kur të vi për shkollë, na këtë do të mësu për fillimit në shkollë, e kryn gazetarin këtë, vjen qa për dëmë të du me apë mutin. Po së më boni këtë ziliberta, mi thonë. Kallzom ti mua është e njëjta muzika me qitë nivel të shku. Muzika, tash ju ka hongër dreqi juve, a i gjenë, kur ka thonë inteligencë artificiale, njerëz kanë minu që kanë mi livru orat. po, a? Ata, po dhe. Albulena, po, o, moj, prita, prita, prita. Dal Sultan, po. E jaj. Po, e jaj. Po, po, Krejt, loja me e modhe, e jaj. E ku janë këngëtarët të? Ti e di që zemër gjonë zene, anima që lobi e këta ishin tranu ke, se kishin thonë kukunon që u bëhen, qysh me hitash robotë me na e morë neve zanatin. Kjo është, kjo është dhimbshmënia se neve kanë me na i bo video, juve kanë me jau bo konë. Po me, na veç me livru kena me meta pes për duke. Po është zotë, me prashin. Unë e di, jo për vetë. Kështu që unë menoj që unë menoj jo, unë menoj që Kosova pe juve, pe gjeneratës ju, e deri te këta të fundit atje, unë kom Jam konë në Shqipëri nja dy vjetë në Tiranë, ka ra. Unë kisha pasë me jetu një dy vjetë atje. Tirana mu se më ka marrë vesh qysh folin, unë nuk jam konë se këta kosovarët bek që folin, a din me ndru gjuhën si Shqipërisë, po. si kërë njoni klinës o konë, dësë jonë aty student të stomatologjisë, ke, ja bëj ke, o konë se është mish thevi kë, ai mish thevi, a din që thiju deri po, gici, po, deri gici, o konë se, o mish thevi kë, ajo si merr ke vesh apet, dhe po, fol si njeri se këtë merr vesh, veç për të pak, si për të pak, të në ata, Mm. Të marrim vesh ata Shqipnisë. Tash na marrim vesh krejt hatri juve, se krejt me radio, me krejt janë muzikë Kosovës. Okej. Do me thonë edhe qatë revolucionin kulturor, ju e keni kry me nej, si gjenerata ju, të në kjo tjetra, të i tash deri të kë. Ai Noizy biznesmen për mu, për veti, po. din me shit sene me me bu kështu tash mos të asi, se më ne po fol në aspektin medial tregut edhe të asoj që e shë, se se më ne gazetari i, i asoj lamie, po po du me thonë në Dejt e Rita Ora, nena që janë dorë për Kosovë, ata janë produksionet me gjitha të huja. Po, Anglia i ka maru ata. Është e vërtet. Por, qaj talenti, qaj referenca kulturore, qaj, që është me thonë, qaj, qaj, qaj motori e kanë marrë që tu se ka ekzist, pas ka ekzistu këtu diçka. Pse se morën do popuj tjerë, po qëllun bashta. Se u kon pak avangard Prishtina, edhe i ka pasë qëto elemente. Unë menoj që Dej të MC Kresha që tash pezojnë ai fundit ose çka me thonë. Shumë aktiv, bravo atij. Ose ose mos të ose është buta, letri, buta që është shumë origjinal në jetën, po. qysh me thonë në krijimtarinë e vet. Ë janë origjinale dhe janë plus gjuhën e kanë çliru se u konë dogmatizume. Gjuha i ka leju se në gjuhën tonë, në geg ose në slang, lejohet me qitë fjalë Treja, që ato e kom bo unë me këmë. Po jo, me marrë gjysën e tekstit ta... Ata s'mërën, halo Shqipnia në San Remo, për shkak si i ka San Remo në Shqipnia. Ne, a ke po, pej atina e djella që shë ka emnin Gjebreja, do me thonë, e djella shqiptare që ka emnin emisioni ti. Arditi, po. Pej atina, e dej të s'po di kush Manjona Albani që në Albani që kënën edhe ndosme në Amerikë kështu sene, po, po, po. shumë mirë ajo me shkull e këtë, po nuk, nuk po flas me ofendu, po du me thonë që tjetë referenca. O, duke të mundur, o shamine, e bejqarit, me thonë, po lepe çfarë, ruke ai francez e din, gjuhën e ka, a keni francez he me ta? S'ko se gjuhën e ka, qërë. Po, S'mundet ai Shqipnis, shirri, i penalizën gjuha, italian, talamet, kulture, Hajde tarantel. Po. Ramacët. Ramacët. Ose i kanë ata të vetat, po, naj të të këtu një kërë naj, naj Jovanotti që i ka përsen, po, që me thonë, Jovanotti, po. po në esencën San Remo janë, ose muzikë klasike, ose po, operë, ose... E din ata sa but me shku. A po. del, a del shqiptari, e po kohëri po vakia me një, me një hit, ose një zëzak në po. Amerikë, ose që me thonë, një një Khaled prej Tunisit në Francë, ose po, po du me po. thonë, edhe Stingu detyrohet me dole me shku me ta se tash gjeneratat e reja se gjojnë Stingun, se për para kishin problem, po. se Llapjan të thëshin Stingjet, se të përdu që shumë se. Po, dhe po, grupi Stingjet, po. Po, Stingsat, i thëshin do, po, do Dardanis, Stingsat, e Stingjet, e Stingu e një njeri. Po, po që është në muzikë, Si dhe si tjetë ju e keni kry ato, me ne që Fantazi është për, për muzikë. Jo që fryna që e nkujnë ata Kosovën, në esencë që e këma të fargojle, po vjen mirë që ata nuk e kanë gjeneratat e reja që i ke që po vinë, nuk e ka mua atë barierën si kur flisni, si kur bëni, si kur kjo po. thuhet shtu, thuhet shtu. Bukur është, po. Shprehen mund me bërë. Tregu, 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 trug. E njëjta me që e folëm me tranzicionin e teknologjik digital, po. revolucionin, se gjuhën tash krejt, na bjen fruthi krejtve, kena me kapërcy, dikush pështon, dikush jo, Po megjithatë tregu është një dorë e msheftë të tregut. Po. Që nuk e lënë me tunda. Nuk e lënë tash kur thonë dë se tregu pe prish, me thonë unë jam rrit të thonë Pink Floyd se na gitarista e metalsa. Pa. Jam rrit të thonë big Pink Floydat nuk janë komercial. Këta janë komercial. Jo, Pink Floyd jo shit mas shumë. As na as ka najt heavy metalsat me repera në kun kur ke Po, janë do edhe kafeterit për para njerëz. Reperat në on, metalsat në on. Po. po. Do me thonë, po do me thonë që Pink Floydi i thënë këtë rekordet e shitjes në albumit. E qysh se komercial kur i thënë. Kur, po dhe po, faktikisht është termi. Ka, ka... Sell out. Sa? It's a sell out. Që ashtu i thojnë ata. Po, e shitune, e shitune. E shitune, po komercial janë e se. Tash. Ai nuk ka elevator music si muzikë që e ngojnë? Po. Elevator tune, po, dhe, që e ngojnë. Bossa nova. Se këtu banizat e moja, dhe më thonë kanë ishe 24. Michael Bublé style. Po, po, do me thonë që edhe ajo shit, e sa investimi e kone të nej teke. Kështu që unë e mendoj që tregu e ka qatë dorën ase. Me gjithat njerëz të din, ose ata që duhet me zhversu e din kush a. Sinan Vllasaliu, ka bo 7 vjetë se Arbën Xhaferi në RTP për para se kalon me qitë kongën Burek, burek e usta Murat. Po, po. Sot e ka reklamën e ma të madhës kafe në Kosovë. Po, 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 po. Edhe i ka me ato, e ka me burek. Po, Pse? Po. Pse nuk mundet kur njeri, nuk mundet njeri me stopu një revolucion edhe qoftë i vogël kulturor. Ja, nashta që është edhe me tallava jo i gjyna, se ti artist e po, kupton. Po, po. Na s'kena pas orkestër që shka pas, New Orleans. Po, kur? Po qashtu është shumë e vërtetë. Ai ka gjetë instrumentet e muzikës klasike, pej saksofonit, domethonë, Piano. tabanave, pianose, deri te trumpeta të na. Ah, hajde, hajde. Hajde, Bire, bire. Deri te trumpeta, pa e nuk ka hunë bluzi ko elemente të Kurrë. muzikës e huaj. Po e ka marrë bluzën, e ka integru e dalë, ai akord s'ka kop. B.B. Kingi, akord s'ka kop, me tri gishta i ka ra, që e heni në YouTube kurse din, kur akord s'ka ditaj. Shkollë s'ka kry akademi për gitare. Ajo kon vizionesh edhe ajo kon bluzer, sikur qytet ma ollës, qytet Fush Kosovës që i bin sintesizeri. Është instrumenti, avancuar Ai ka se kon stilin e shku. vet, e ka kriju stilin e vet. Kështu që edhe na me tallava, kur s'kena ditë me marrë me avru me boti, su një thu Muharrem Ahmetit, pak në muzikë të flisht. Të e tranu me honë, muzikë- qëlla muzika, muzika e Muzikë pas. keqe s'ka, të thojmë edhe këto edhe një herë. Do me thonë, Muzicientat këqi ka. Nuk ka këna gjendje, nuk ka sen pa tallava. Kosovë, a si dalin edhe të kënë televizor, veç palojnë të ne asë Nessun dorma. Me herë, ka dalë be, po ti pak porës djetë. Ai kuke, kuke ju del të këcy. Po, do të mja ushtime që që kishte. Po, ta të Kuke më rana, ju del, ja. po. Është problemi, është ajo problemi që unë e kum pas dallu tash vonë, se unë kur jam konë i ri, faktikisht jam popularizu para të kënë. Edhe komplet kolegë të cilët edhe më kanë mbështet, po edhe që kanë qenë të armatës me kulturën muzikore, rendin e tjerë, e tjerë, e tjerë, e tjerë, e tjerë. Kur ira me rap, faktikisht gjuha jam u konë e pëlqyeshme se folsha çfarë thot popullit. Edhe populli në një farë mënyrë të merr vesh çka po thu. Po u kon problemi mi i ka so e shiko. Ti këndon pranë lulës së bukur, hiqi durt, hiqi. Jep ja pak atë. Ajo çdo sen është Kështu që, që kjo që ai fruthi i parë, ju e keni ka përcy të parë. Po atëherë u konë me e kontrollume, si me thonë atëherë s'ka mujt gjithkush me dalë me të shoh, tash dhe gjithkush i të shoh. E pse? Me drejtën e kujt për E shkak? të, për shembull, të na në biznes, të medjave, si të informacionit, të na del të nisti, respekt për të nistin, na inxhiniera kena pos të nistat. Po. Po ku lyp të nisti më bo shefi televizorit? Yes. A i qysh më bo shefi të nista, mundet me lyp me bo në emision të vetin, mundet me evolu sahne, mundet me bo që adën kuptimin. Po shefi media o informacion mas pari, të në ke tjerët, që ta bëj hajgare që me bëj interesant, Po. ai Trumpi nuk o maj mesh me o bek, po maj si interesant e që ta i fitë zgjidhët, unë dëna mu bëj interesant, Po, se qashtu s'të ngën që këtë zë gjenerata, një minutë e gjysë e ecje. Ti na, Që si e duhesh mirë mja in, kohë vëmendjen, po, po, dam një po, fula po. e të tla, të një kallëzon që më të në edhe një herë, ai me shku të shtëpia, jo këtu shiqo, këtë kompleksa të universitetit Prishtinës, këtë si profesora folën me unë, po ju, gjenerata e parë që e keni kry fakultetin e ju, me thonë jo, ai në Shkodër me shku ai stërgjyshin e ka pos babakia pianiste. Po. Që tash kesh po na thirrë me si farë, fotografin ish 78 vjet, fotografin pension. Te na fotografat kanë nejt me shofera, në 2005 ja kena nisë na fotografat me respektu kështu, kamermoni kanë nejt me shofera kështu, s'do dikush. Na në Express mas pori kena marrë, kena unë ti kreatur baraz si gazetari. Po. Boss fotografisë tonë, boss pamjes tonë, kena mja qit titullin. Me shofera kanë nejt. Tash qita doli thënë ke nuk është kulturë. E s'për me thonë, mos Ma është kur e dalë për herë, por në estrad shehidja, që fillun, jo, kjo është Na shohshin qëta vetë vendosë e ke, po. Be. Bau! Këtë marigon. shumë dhe keq. Po pse se zgjedh, pse shkut më hall solidaritetit jo? A pse shkut Fushë Kosova në plemetin në rnua? Po pse bash marigon kure që aty e shajtë e bote? Po, po. Hygjim, si u bo Albulena në politik, hygjim me të frizerka. A s'ke mujt me shku ti të frizerka ma herët, ha? Është ena e punë. Kerrit s'kan guxu mi grobi. Se kerri është e kapitalizmit e hajdukave. Po, Lemën e s'kan marrë, na hypi me autobus me zër, unë i në gjithë në kërk, ja u qita jahtën, se një jahtën rëshin atje bëqën, kënine, full randa. Populli e ha një herë, dy herë, po s'mundet me hongër këtë. Populli, populli gjithkum bëhet e njëjtë, jo veç të shqiptarët. Edhe amerikanët kanë budall të vetë edhe na, edhe francez, bile na, hajde s'kena investu shumë. Po kur ti shoh në Angli, në alamet vene, gjysën e botës, që thonë dilli ka lindë e ka perëndu në Britani të Madhe. 15% globit e ka mi veti. Do me thonë, anglez kur ti shoh në Llugë, e New Yorkin, me një shpenda me tri, me një mamdani që fol për dëgojat shtetit, me shit kifte, kungja, tamël. Unë që atje tutna, sa për Kosovë. Hajt, më se këtu mirë botë, edhe. A jemi të knaqë, tash a... Qyre, na jena te funi, na jena te funi. E, dikush ka fitu në këtë farë kaosi, për dikën kaosi është që thojnë ngjitje, për dikën rrëzim. A mujna po me kalu përmes kaosit? Jo, kaosi, kaosi është se dergja be, sikur Covidi që na ra, që tash edhe me ra Covidi, ça bojna, a mshelem mo, s'u mshelem? Por hesja, e se ona Se hojnë, ma atë fure. Ja. Kështu që, e që si vakcinat, jo kjo bën, jo s'bën, i mërrëm krejt vakcinat, bile dhe Albini e mërrë. Që të fara AstraZeneca, mas 4 vjetë e dul tha, jo, la pas ka hansore, kush e ka marrë, a din kërkujna fole, kërk, kërk, u mshel programi, a ditën e mirë. Ta ka shi gjatë në zitë, ka sus, për fitus ka gjithë kërë, mas pore qysh u dalë virusi të nej, qysh Po, ka po, ardhë. po, po, është biznes. Globalizmi, që aty desh globalizmi be, se cili nga ke për me thonë për bëth vetë, për i nekë zjatë veta, një herë bëthës vetë jam këtë në këshirë këtë ke, në një për ty, metëm na venet e treta kështu, ande kështu, Tu, tu Ua, lyp. po, ua, po, se vo, po, po, një vakcinë, diku, po, se, po, çfarë globalizmi? O, dytën e kam bre, Se zoti. që dhe për vete këtu dalin në të në folin këtu e kanë zënë. Li, po që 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 në veni vogël, me nën pupit e maj, me nën amerikani, Do me thonë, gjermani, po, francezi, me, me muzikë s'u mbojna, rusi, kinezi. s'u mbojna miliona, me politikë Që s'u dalin mbojna anglisht, miliona. mëni me mbo. Në në Që media dalin me bo anglisht. pare, do me me Do do të në treg i anglisht. vogël jena, kështu ku të kështu shkallall. Edi Rama një llaf e ka lanë dorën zemër, kam qef me citu. Edi Rama është për me intelektual që thë, nuk po flas për politikën e mbrendshme se ata e dinë ma mirë, nuk jem as kur të më thirrin në emision bek pasha zotin shkoj Shqipërisë më vjen morre me shku në pejtuit me thonë kjo është kështu kjo është. Po, Shqipëni, Kosova, diçka, dhe me kon, muna me shku. Po jo, është për ditore politikë. Për një fjalë e ka lënë. Tha na shqiptarët e mu bashku ke. A pe tha jena të vogël. Po. Po. Shefi i diplomacisë amerikane, Kissinger. Jahudi u kon, u kon shef si Henry Old Kissinger. Brother, Henry Kissingeri. Po, okej. E ka librin e vet, kush ka qef me ja ble, munën me këshyr. Yes, ble, që kjo bota, ka kështu kjo për kështu- bota, po se për shembull, Tablet, a ko? Pa, tash studentat e juridikut i zhdosht me pas ato në kurrikulum. Me marrë diçka pesoj. Po, a je ko Gugu pici gugu, i klasës parë, alo. Po. Se ka ndro librin, të qashtu jashtë, do jënë do libra, do sene, do referenca që të ishte. Henry Kissinger e ka një llaf, thot Gjermania e ka një problem. Çfarë? Thot është shumë e madhe për Evropë, po është shumë e vogël për botë. Po dhe? Do me thonë, në gjeopolitik, e ku jena në shqiptar? Do me thonë, kur Gjerman, janë shumë maj për Evropë, se për shihet që BE-ja pa anglezët, pa britanik është, është s'ka identitet, gjermanocentrike, është gjermanocentrike. Qashtë është. Po edhe ajo është e vogël, edhe qaq e madhe për neve që duket, bës, Gjermane. Ai kur lun futboll Gjermani pej Shkodrës e deri në Sarajevo ke dresat e Gjermanisë i kanë, ai ke po. Po. E ata që bojnë qebaba me dres Gjermane. dres. Mateus. Mitak. Jo! Do me thonë kur Gjermania e vogël ku jena na. Anglisht në aspektin e, e depërtimit është njëna formë. Për shembull, që Bebe Rexha mundohet tani në unë e respektoj shumë si i ka do sene Po, ashtu. kreative ajo. Bravo. Këto tjerat janë pjesë të industrive të moja se ti si ke pas. Po. Ti si ke pas për shembull ose gjenata jo, mos foli për ty. Kështu po unë i kom pas, unë i kom pas mësuesat më të mirë në gazetarisë 99-ën se ai leksioni i Bashkisë Ndërkombëtare Kurionar që 4 vjet mas meje gazetarët Infuzion i fort. I fort, e kanë, mu më kanë qenë BBC, më kanë qenë Londër, më kanë qenë Washington, më kanë qenë gjithë nëse gjuhë i kom ditë, edhe e kom kalu atë farë testin bazik, sot njerëz e kryin komplet gazetarin kur pa dalë teren që duhet, se këtë të një kamerë, të një telefon, të një montar, të një efekt, të një tik-tek, e murë kë një flok, se murë kë një flok, e buni kë, do më kur pa dalë teren. Ftak. Sikura kënojnë e ke po tekstet, pse buta dhezë, për shembull, butën e ju, pse origjinal, a jetën e vetë e kallzon, në që nona me blin një bukë, nuk e iftar, e bona këto asin, Po, mos po, ti që po, të ketë kokë, ose që thot. Është origjinal, zaj që ato e bën, që ato e kënon edhe për që ato e respektojnë, so, origjinal, i Ferizajt, me theks, me gjumë me ketë. Perfekt. Ai si artist po flas si kështu se si do me thonë tash që janë hinë tripa tjera, ata që i kanë ato Industria e gole- madhe. Po dhe sikur në Amerikë që i kanë bu kësi farë gang Me wars, vrapa, se sene, gangsta, po. unë e kuptoj edhe të shambun, e kuptoj këtë, se na në filma nuk kena guxu me shoh se le ma në kongë. po, e kena Ty pas. të kujtohet që shukon. Gjithqysh. E tash është shumë mirë që pi bojnë këto. Që kjo originalitet i vjen muzikës. Krejt kënojnë për diçka që nuk është. Spotat i kanë me do kerre që s'ekzistojnë. Jetën e kanë me do se i qesin do sene pembe që aty, një ka është bardh, dalin me dy dhipa kësi të Maqedonisë, a do qanë, jo, me unë për... E tani kur kryet kjo kështu që të peshtin dur në xhep me pi një kofe. Pa të kom po në zonë, me thonë, unë e ty të shku në vojtore 70 herë, ti me hunë të ku me dhipa, Maqedonisë aty në spot, e me një kerr si që kucit, as diku, ne e morë me qero, e do po. No real life, a? Ai Naseri, i minatorit, ai halo e ko një gotë nërë sarit, mi benzinkapu me jo, qere. Kur si ka gras, kur në spot, s'ka përri me shu, se e kanë hyp mi benzinkapu. Po, që po du me thonë, është që po. originaliteti është edhe autenticiteti, nashta ma mirë me thonë. Originaliteti, të në Autentik. Autentikja, dhe me thonë diçka midis originalës e të veçantës, e specialës. Jo, midis... Qajo, dhe me thonë, duhet me konë, po që ata është artisti, ato, robot, ato roboti s'mund të ta bo, roboti mund të ta bo një, një ritëm, mi thonë të peduzonin e kësaj, ama që ato shtima pak polifoni, po resma pak keltik, bëma sikur irish kësi, po shtaja të ponin e rrugës, dhe na i bën diçka, a bu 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 bu, dhezë dhe harrohet për ne, a din si elevator music. Po, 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 vepra për i pe, o diçka autentike, originale, cilën për që ata arti, o subjektiv. Qysh të kish jetën e ki dhe muzikën, 2 plus 2 s'bojnë shumë biznes tonin, ose në lamin tonë, 2 plus 2 s'bojnë 4 gjë. Nuk ja, është ja, varet, varet. Ka shpirt, ka zo, ka shmekiraj. Po, po. Ai Dua Lipa veç që e ka zonin e grith, që po. i thehet me zë, e kanë marrë që aty, ajo me të leme. S'ka, ta e bajnë. Kur so njëri këndon ma mirë se në badehova, që ajo që e dën, e dën veshi i publikut që ajo, të ne bon aty, të ne që që kanë maru Michael Jackson e Madonna, i marujnë edhe këta ajo industri, edhe ne i marujnë a gazetar. Po s'dalin kejt, njoni del i fort, dikush del. Pse do të pse do të më konë qash Dikush del ai do. Apo, pse do të më konë qash artificial, se unë e kom po, jo veç muzikë, po është edhe lifestyle, ai një fotografi, ka një herë më shtel me dyshu që shumë pas ka po pare, e ka marrë një Balenciaga, po është, mos te, a din tash, pse o që është ming, pse, patriotizmi, patriotizmi o i tillë, veç e she... Amerikanët e kanë një fore, sidomos këta demokratë që ja kanë nisi tash mu përzi, a din se, këta e kanë një fore, be, këtë, be yourself. Okay. A dhe kështë e bënu vetë vetja, mos ta nin që po thonë njerëzit nëpër botë. Puna ma e madhe në botë, o me njoh vetën mas pari. Vetën. Se kur e njeh vetën, të në letë me konë vetë vetja. Këta nuk e kanë, nuk e njohin vetën kërkon. Këta s'kanë as hobi, as pesë që së zonjë këta. Rrollë në kush nganë, si kur të tokës, nëpër gërmi, nëpër malë, a ke po, është, i dhëmë runë, se po deli në okë, alina, se ata gjoditet malë, ata tokës si komandos, ata në vinë parlament. Duhesh me pas dijet, unë kur e kom ngu, pezojmë ne, kur e kom ngu, kanë me ta marrë, shembull, këtë aktorin e, e famshëm të Hollywoodit, do më thonë... Që ka lujtë, ja? Që e akuzun që tash për që ja hopën karierën, do më thonë, për... Aktor? Usual Suspects. Mm. Usual Suspects e lunaj, pa. Qysh e pa emrin tash, Gjoma, Se, jo, se, se ko përmen më të Kevin Spacey. Kevin Spacey. Kur e kom po Kevin Spacey në intervistë një me një, unë një mëra, që thënë këta, që thënë ato gratë e Pejës, më bëth po tak. Atë kështë... Qa po thu? Se, se kur e kom po, do me thonë, a ndash filozofi, ndash fen, ndash. Këtë, Ku me ditë? Që ashtu edhe Polanskin, mos harro. Po jo, mos e këtu, jo, që po thënë s'ka lexu. Po s'është interesu ma e heq me lexu. Ajo veç i interesu me dhez, me bo diçka me dhez. Po s'un dhez të po. fuqi teme, që të ne dolin gjuhën me hin Big Brother. Po ku hin këngëtor Big Brother? Se të poshtë me atë ditë. Po, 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 e poshtë. Poshtë të jehona që ke musafirën, pëlqej që the për Big Brother që ke kjo po, po, vlerësimi për fundin. Po, po. Se po. s'kisha po. Po. Qysh hin këngëtori Big Brother, veç kur në krizë. Ëf, që unë si këngëtar më me të thonë që po, më s'ka me so, mu më kam bo ofertë me hi, po, qështu me po, vole, po, po, me po. asi. Po, po jo s'është. Jo se unë s'ka me so, se unë punën që e lo, Po. është qaq pare që me bo me ju në 3 mujë ditë, unë në 3 ditë së rrinë shpit teme në shpit tuj. Problem po. Po hajde për njëri për shohë, se do me bu diçka, se do me... Ma, ma gatë kom nejtë në burg se në Big Brother. Më nëse s'ki hesap ti, s'ki hesap ti, veç ata e kanë po hajtë, ata burrë e grua të Ferizajt, po. ajo simpatikja, që kjo ka dre, se me dasma me sene, po. se s'ki hesap. Hin blera, që ja bëjsh, hajde, hin blera, se në mirë, po, unë e dëst, në farë, a është ma i mirë blera, është super me nejtë me këto, se unë nëpërmjet e Mal Fejzullahit këtu një të një gjë. Apo? Po se kom dost e kam. Po e kom dost, lumi bin e kom dost kënenaj, pa ah, kënenaj, edhe Ermolin kënenaj, e të në bjen me nejtë me, me po, plot. Po, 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 po. Po, po, po du me thonë që ata këtë kanë pos ofertë, po që që njeri, me dispunën si kur qysh je të punu, me unë hajde hen, Big Brother, e qa fit, qa fitoja, qa bëja. Ama është, është kjo një Pasat produkcioni, e kështu, po kush e produkcioni? Jo, më se se më kush produksionin. Të do me honë me, Shefi RDK-s produksion, ai produksion, ky produksion, mëre na kena diçka me thonë ose kena ardhë me një përfundim që shto, a din produksioni këto, a i ka kallëzu dikush produksioni këto, do me thonë është. është kontrol. Be yourself, be yourself, është njeri des ka një herë, e së në dikush e vetë vetja, gjysh jam e ka bos një send dhe ke për gra. Baba me di se ke gruja që apo dën, gjysa punës është e kryme. Ja bësha, pse ba bësh? Të ke veç ja plësë dëshirën, të ke edhe kryet. Kryet, po. Po kur se din që mi bo, dhe ke së së, as me dosh mi... Problem. Po, te na, te na po dhezin, te na po dhezin shumë qëto platforma. E, pe Ja, dhezin gjithë ku botë, veç, ka një ujde, po, ka... Unë një ndi luan 5 sopa njëkohësisht, për shkak religioneve dhe seneve që i kanë edhe gjuhës. Po. Luan 5 so 5 Big Brother dhe unë kur e pata lexu komplet formatin më pëlqeu. Pse është vend social ku mundesh me tregu veten, po s'kish aty me kallzu vetë kur gjatin. Definitivisht e e Falso, ke atë, atë si dolin dona, e ke po, këtë. Jo, jo, unë u përkallzoj 30%. Edhe aty thonë loja, cilla loj. Cilla loj, s'ka loj aty. Aty ka piskam bërti. Aty aty ka qendrim. Ose ase aty tash të hen lojën e e publikut. Mbledhën grupacion, se unë me hiqi tash më qenë krejt, qa ko vahabije kësi, që janë kësi fetor fanatik, e këta të vetëvendosës që janë kësi, që janë me, dhe me thonë, vahabi, të ideologi se albe, bo, ma ka me na pështu, edhe ata veç i votojnë kështu, o dru me apë edhe porë, edhe të rrëzënë që të rrëzënë babikën, rrëzënë babikën, ishte pe aty, ishte pe aty, Qa ashtu, Big Brother? Qysh hin njeri në gijotinën publike? Nëse se ka... Vetë veteu kështu. Ja, ja, do është me pas të organizuar, të vynë një shtab, si shtab zgjedhore, se nëse marrë vesh atë pjesën e shërbizit, po këtë pjesën e politikës e të fush, po ma zërë, nuk o ma letë si me fitu zgjedhjet, e. Ja. Të vynë shtabi, të vynë aleatet tu, të vynë mediat e tua, të vynë këto, të vynë këto, ato këtë organizon të para se mi, kur hesh aty, po ai lëmbordhe me pare e ka ble ato këtë dyja ja dhe të marrë, jo vjerë me thonë. Po, ai Vedat Istup hala s'fol me këta të se o prek se ja kanë lu lojën me asi Angli diçka o jën nisi manjaveqa kështu me aparata. Ta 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 ta. Jën shku si me thonë 60 7 100 mijë euro jën gju se Ju ka vy titull dhe aty në me unë po. jam fitues i Big Brother Kosovë edicioni i dytë me unë famë A ki po së është për i të harrohen. Po që ajo është po. Një reklam si merr dikush kur kryet, si merr me thonë, hajde bëma një reklam. Fenomen shumë interesant çfarë kemi Tani shkurtesa në memorie. Tani se ne përballojmë po, popularitetin. Ja gjurë me alti, ja. Ndoni për aty. Pa. Ja hupin dikun, ja mi gjallor të së ne bon, ja ja ushon dikush dhe të, a, si ke që i kamizës tonë kështu, jo se aja ta, se s'mën është te, dhe me honë pej, që po të thëmën e pa u kry që këtë tranzicion, pa, s'mën është te, dhe me honë, me flajt si sardina, midis Gjermanisë aty, 7 veta me një sobë, që ja pagu një jahudis qeran, dëshe. Edhe në Big Brother me thonë unë mendoj, se të në djoli edhe tim, që sa, Djali migjës deli rri ata që i thojnë, a deli atje për Big Brother, a? A i thojnë, u, no, u, ata djemë të migjës vra hondën e në përkove. Se ti pështe. Po. Unë në problemin ma të madhe ku pos, kur më kanë sulmu, mi nolë kushërit, sa ta më nishin që hina në gjak, po, te po dollë kjo puna. A i hoxha e prifti nuk hinë gjak të gjanë, në gazetor të në qështu. Po, pa djova. Me rëndësi është me rë, të fort ajo, edhe po. Atëhere, shoku jam i dashtun, se do të me thirrë që shto, se di shumë misafirin, no, mi do do këtë pa Po, jam asaj është. Aden, probleme kem, po kallzoma një popull pa probleme? Jo s'ka, që... E, po çfarë problemi shkem na nuk e di. Nëse, nëse më ne bojnë, nëse që, për shembull, Syri, për në Greqi ju ka ardhë, për shembull, Tana t'i kanë kapërcy ata, me komunizëm, me oligark, me filozofi, me perandori, me këti kanë kapërcy. Tërështë mo, edhe grekët në konë si na, alamet populli me, po folim me, me të kalumën, se shqiptarët në konë dikush i dorën zemër. Vetave kemi shku. Me magari janë konë kërina shku na po, paralin dete, në Magari dhe ata kamionat me tri rrota. Dhe më as kole s'kam po. Si only fools and horses. Apo dhe në takoj. Na si na konë këtë Kosova bik, na i na konë 78% në ashta e po. Prishtinës. Pa, pa. Kur jam shku në Serbi, korrespondentën e kom pa që Shumadia, baraz me Malishevja ka nisë me shku në deti. Shumadia e para me. Shumadia është so këtë Kosovë e madhe. Shumë e madhe. Ata me do 370 euro ata serbët i pagushin. Euro. I pagushin. Jo, ata me v thojnë, euro. Po, i pagushin për Greqi që si farë aranjmani me tren me shku me ase, mu këthy 7 dit dikun me hongër që si farë Konzerva që me thonë patligjona si farë sene që aty kuptimin... Pa, girosa, mirosa? Mu lanë deti sen, nuk është nëse e ketë se kur e ndrën njëri ambientin e plazhin e detin e punë e madhe, adin kejtë mirë me bo së më rëndësi që han që ban, po do me thonë me 370 euro, ti në Prishtinë me dalë 3 dit, shkëpësht. Pa, shkun. Se le mo në Greqin deti, bile tash edhe pak mirë që janë shtrajtu çmimet tash me Albin Kurtin, se mendoj që kur shkojnë në deti kina me dalë në fitim. Oh, yeah. Njerëz e mirë, jo, me valorin me njës tema, duhet me thirr apet, veç vjen apet, a, po, që, edhe, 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 që në kënena, edhe, e, e, valoni edhe diapazoni tina i, i, jo, i gjon, po, jo, jo, tash lema, unë po të, po, unë po të, po, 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 do me thonë që nuk ka puna kështu se njerëz më, dy sene me rëndësi, mreti, I meçmi, edhe i forti s'ka nevojë me kallzu hiç as farë punën e vet. E ke po thonë ky i fort. Po më thonë lele thonë që folshim para se më nis. Po, po. Tre katër mangupa janë konë Prishtinë kina në se si në gjuhim, se si janë mytën tonë ngërri pa lidhe, e ke po. Po, po. Mu mytën të mësën mu, këtë bërë shkojnë, po kur pi rrejnë politikës, pse s'po shkojnë bërë? Apo tutën? Është. Mi qitë polici, pse, ose, ose gazetarët e tjerë, qysh sulmon po. dikush e s'pe din ku. Po, po, po. Se po. ti duhesh me koni trajnu me ditë, me rëndësi është ja me ligj, ja me, jo jam politik, që s'mën është me ligj ose ta ngu ligj është me pushtetin, ka dhe kanun, ka dhe drejta tjera po, zakonore, po, po. se ajo është, domethënë, politika nuk ka, si mediat, në ena institucione, se si. Tash, është që, që ky farë kaosi krejt, po munohen me kallzu kush është. Reperat mas po, unë jam i forti, ku që të të po, kur po, kur të diçka po, kre, jo, po një farë mungesë e modestisë. Po, jo, Do më so ma më, jo, po. so ma me një ma, qaq ma i forti. Po. Rre, më nëse se ne mush një sol, të me honë, Vesh dhe veta i thiri këta kluba. Jo se të vreta i del. Po. Pa. Thonë se dieta e kush i madhi, kush i forti. Edhe në politikë, kallzojnë votat. Ai s'do me thonë që është më i forti ai që i merr votat. Po, po, po është një ku. Po, ose e kupse. 2% një konë ata që kanë rezistu me Serbin, këtë tjerë të konë gabim me një moment e dulën fitusa, apet i hupën zgjedhjet, që me botash? Po, po. Më tranua ja, s'mënët. Po do me thonë që ata që e din kush e i forti, kush e, e kanë kompleks ato. Na kena që të kompleksin e pa përjetimit, që i thëmë. Që të thësha, shku të frizerka me të parën që bo ministër. Po ti s'ki nevojë me shku të frizerka, mu bo ministër për me shku të frizerka, s'u shkon kështu. Ashtu s'ki nevojë të... Interesante të është. Dhe të pa përjetu be. Dhe ma unë tash, i kanë shoh xhipat, i kanë rrotullu tash të në zhdrymë. E ka bo këto tash të nasi. E ka bo përçarjen, urrejtjen për se se sen që i dy ere në xhep. I ka pos, njëri ka unë, kuj ke marrë ti, kuj ke vjen? Se aj që s'ko pare, ajo burri nërshëm, njëri nërshëm, as njërin së në monë, se vjen Ja. njëri me kufer, bam, qetë, jashtë. Po, po. Që kjo është qaj, qaj revolucioni tjetër i shoqnisë që na duhet me kapërcy si fruthin, e shohin fundgjinja se kur naftën, as që vete për gazeta, me ja bo një rekapitullim, kur druni e nafta ma shtajt së konë, jo veç për shkak qeverive e Po. tonat, po për shkak edhe Gjendjes, gjeopolitike, po. në Ukrainë e lufta në botë. Kur nafta ma shtajt së konë, kur jeta ma shtajt së konë, qa ke ble me 20 euro para 3 vjetë, sot së në blen as me 35 nështë, a? As me 40. Kështu që qaj është qaj devalvimi ose qaj inflacioni që neve na ndodh mrena dorës e na nuk e dim. Po shumica e njerëzve që folin kështu, e që bona hua, Unë jam i tina kështu, unë jam kështu, unë jam i madhi, unë jam baba, ti je papaku, unë të shlaj fitit të dera, dhe më thonë? Që të fitit të dera? Ai as pagun qiro, as pagun rrymë, ai kurgjë ato boba e monë se ai mi po. Ja shlloga i vjen. Ja, pas 70% nuk pagujnë prund ve. Ai nuk merr vesh politikë. Ai është tifoz, Inter Milan. Politika më shumë. Po, ja, unë kështë, a, a, pa bësh, sikur ata të vranjesit, kur fitoj kine të krejtë, jam, a, pa bësh, Shkove. Ja, mërëm komunën, a? Po, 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 po. Po, po, me thonë, politika është pare, politika është jetë, politika është qira, politika është ajër, politika është rrymë, politika është naftë që e mush kerrin, politika është sa herë ti shkon deti, Çfarë shërbimi merr? Po, politika. Nuk politika, ne ha u Albin Kurti, jum... Se te ngu në shë lëtë me honë, se aj 30 vjetë mu përvoj pune e ty që ke kënue këta tjerë që janë, se një merë kërkush të merë atu. Ja. Se në marën, as Albini, as Hashimi, as Rugova, një bek tri. Ja. As një buzhol tri, ja. as një batën tri, as një, që me thonë, as një mushic Goldman. As një valën të ri. Ose një valën. E ti e orë ka thonë, a, që ta shërë Albini, kërë në sos. E këqyri se që po ndodhë, si Game of Thrones. A i kërkë burdushin bërë, si kërë oqa dhe në burgë, dhe... Ditën e mirë, kur gjithë që 6 vjetë shkun, 14 miliard shkun, edhe këta alo, thëjnë qysh me gjithë ta një fjallë, se... Se së në mbrojnë, dihu. Se më nësh me mbrojtë kundra i vetit se jetë, si hajvan, I mromin është me shpot, një veç vjen naj, naj migja, naj dojë dhe vën, ik me këtu i të i ljo, se u kry filmi, ti se ki rolin kryesor, u kry po. Është dhe sa, sa, që kjo është ajo që, po, që shpeshojnë përmes Valonit, edhe unë që e kom Duhet me ka përcy, ba dhe hova, po, njerëz të di. Pa tjetër. Duhet me ka përcy. Çka duhet me pas? Infuzion me dashuri, koncentrat dashurie, i cili duhet me të rrjedh nëpër vena, për me mujtë me dash një vetën, Veten nuk është për me dashtë veten me kap për qafe, se me dashni tonë që e sjell për rreth, krijon dashnin për veten, sepse dojnë që ashtu qysh je, pse ti don ata, dashnin e kemi, domethonë jemi anemik në dashuri, shumë, domethonë, na knaqemi përmes tragjedisë të huj, ose aksidentit të huj, ose... Këtë dia e knaqet, vishë na, na spanjoll pak ma shumë. Po. Jena pak se... Qashtu, domethonë, duhet mi, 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 mi fut këto infuzione, me dasht njëni tjetrin, me dasht shtetin, se me të e donë familjen tonë e cila jeton qatë shtet, me dasht e, kuj, e, o, zot, o, zot, kemi probleme të cilat definitivisht do të mi harru, neve na i ka bo digitalizimi shumë, ka pru shumë probleme, ka pru shumë... Jonë kona të veç i ka qitë, do më thonë, hekë të piju që amë shi, po, ose... O bo pozitivisht i pluskum. O dal kanalizimi mi po që kanalizimi, uj, po edhe qysh se ti e po. morë me zhytje, je një në pej trajnera... Po dhe pozitivisht kështu, po. Kosovar, E tash, që i kina thonë na përpara mushki, notit, a din? Tash s'guxon se kanalizim këtu, tash po. zhenski duhet dhe me thonë, po, si femën kishte kështu. Zhaba, si. Se mi shku buski, ja, stërpi kojzhin, ja ti, stërpi po. këte kanalizim këtu. Qashtu, me hek, qashtu. E, për ato, është mirë me këqyrë me një, me një sy tjetër, çdo njëni tjetrin, me dasht shtetin, se me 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 dasht shtetin, merr vendimet mira për shtet. Edhe, kështu që, çdo njëni, qysh e nin veten, Pa marrë parasysh çka është, këtu vim deri në përfundim që nëse s'e do veten, s'e do as shtetin, as kërkon. Ti sefte si të çohesh mëngjes i thu tonë me mëngjesi. Mëson në qëto, edhe keni me pas sa bukur. Edhe fjalë magjike me rëndësi masi po. asi. Faleminderit. Të lutem. Faleminderit. Lutna. Po. Fjalë magjike. Fala. Qaj, po, qaj e krijon magji në jetën tonë ose në ditën që e kalon ti. Se, do më thonë, na këtë e dina në fund kush kush, ha? Po. S'kena nevoja dhe me një as kong, as kërshi të raplu, as ai dëgoj që banë që ose kur hi dikën, ose kur hi pe te taksisti që që lënë një vetë vendosës bek, po, po. vishim shën këshnisë, shtë, ksh, I thë mos po të pengoj në sen. Ja, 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 nuk po më pengon veç. Po, ha, i më shën kështë kishe, të bëjnë nervoz atë. Diku në pak, po. Futi diçka, i thë mos po të pengoj në sen. Po, dhe po, po, dhe po. Kem nevojë. Ja, po, ja, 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 që të pengoj në, që na dalë për kirrit, grajt, më shëj, më shëj, po, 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 freni, sa dush ti, po, po. se ai me nënë që qashtu kishe po bëhet një pjesë një uniformimi që shnis, uniformimi në Facebook, s'ko dislike, veç like. Veç like, po. E këshyrë një recept, shtatë recepta ti qetë. Një herë e ham furën, këshyrë diçka brokoli me që ka hongër Ronaldo brokoli me me po. me oreza me pulë bardhë. Po. Alfredo. Po. Dy javë ditë telefoni s'lëshon mo se algoritmi që ashtu. Një herë e pleke Albin Kurtin, një javë ditë s'lëshon. Që ata edhe digitalizimi... Edhe shoqnia ka me shku te, te uniformimi, që kjo uniformimi është për ata që s'dojnë me menu, që ata gjinja bon fetar, bon dogmatik. Se tash edhe dugojt e Nike-it, patikave ja kanë qitë veç një lej. Kur të është dugoj, se a ke po kër heshin për para me ble patika, me morë këtë modela, më ja, se këta ka marrë po, ky e kum, ja kum po, tina, po. Ky si kur ai burri i motrës tem, se du, ky si dhomë drem, ja, se hajtë që pi marrë që tu, dy sahat dhe sa i ke zgjidhi për patika. Po, të merë. Tash ja, tash ta ka hek Nike atë gole. është një model, Po, ti pagun. modern dizajne, këtë rofte një për patika, veç thua për betë taman. Merë. Qash. Që kjo Facebooku, s'ka kur gjë autentike, ka uniformim. Uniformimin e përcjell dhe njerëz që janë shpraz që dojnë me përcjell tjetrin, që s'dojnë me kriju kur që, si kur fejnë që e kanë përcjell, po kallzam, qa me hongër? Po. Që mos gaboj. Po. A me hongër misterios bana? Po, peshenaj. A më fal, po, sa herë pesë herë në ditë. Në rregull. Pesë herë në ditë njëri që punon, a mund falet? Shumë zë, veç në prënd vetë, Po, për ndryshe mundet, po për shembull s'mundet. Te. A mu këty kënenaj? A mu këty kënenaj? E këta që shkujnë në hanë tash, që si lën ka o kibla, me thonë atina tash. Shysh, ki me gjitë. Është, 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 Asja, nina tina, Po, ai vetë doj. s'do me gabu, dhe të kalzam të ku o kibla, në qanin iPhone, a mos të bëj gabimin, ti thu që nina i qanej, ti më me re. Po qaj është, qaj uniformimi shoqënisë, e njëjta po du me thonë politikë, e njëjta është në Facebook, e njëjta është. Edhe, ka përcen edhe kjo që shkan ka përcen Sa- tjerat, sa- po. po njerëz do mirë me ru vetë vetën, originalen edhe liri. Liria, Qashtu. orsani kryesor. Persia, se e zgatën, Irani sot. Persia u konë superfuqi për Greqinë e vjetër. Pa. Pse Persia s'ka filozofi? E pse Greqia qaq e vogël në male, bjesht i kanë si tona, grekt, vish ata edhe detin afër, se ata shqiptarë tonë të jugët. Pse ata e qitën filozofinë që të bazën e këtij bazamentit civilizimit perëndimor pse? Veç një arsye, 5 milion herë më e pasur në konë Persia, 5 milion herë më e madhe, po flas për Persinë antike. 5 milion herë më e fuqishme, po nuk u konë e lirë. Greqia konë më e vogël më krejt, po në fund kam mbijetu, në saj edhe krejt që ky civilizimi jonë, pse? Pse ka pas liri. Një popull se ka liri, se hyn as para, as mendimi, A do- as fuqia, as kush. Që ku Rusia me Putinin Boltfordin, Qofi mur, që Trumpi në Amerikë. Edhe ata që janë ma pra Amerikan. E kanë ka njëherë të loshe me ngu Trumpin dhe në fund kur përbije, se a kem batiri ta që mo, se a kem batiri unë veç verzi- versionin New Yorkit tash. Pasha zotin po. Ikni Instagram, o? Po, te, po du me thonë që Ikni Facebook, a? ai nuk ka ardhë badihava, edhe ato një budallak e ka pru, qysh edhe Albinin, edhe Albinin një budallak e ka pru këto, se së ardhë e vish vetë, ja u kanë pru edhe njerëzve shpirtin që të, du me thonë. Po, po du me thonë që kryet kjo, po me rëndësi liria, pa liri, s'ka kurgjë liria ta jep mendimin, ta jep kreativitetin, ta jep krejt. Në vakt Serbisë, në do vakte matrona, shqiptarët kanë ditë më gjinë, shpresoj që gjindën e qëtash. Amen. Edhe besoj që gjindën. Nja 8 vjet, 10 vjet janë shku, e kanë po, injekcinë e kanë marrë, Po. që theke, një dës janë veç do të me shu komën, adin, se me bo me shtrëngu, theke veç, Zem. armiku ti krijon kënaqësi, a vetit dhimbje. Kështu që, që është? Faleminderit shumë. Ikni Instagram, Facebook, a e Jo, ngut jo, receptin. po, Jo, jo, prit, prit. Lirin. Po, a po de, me pas lirin tonë, të shpirtit. More, Je ki edhe me uniformimin, mbrojt lirinë e po. vet, se s'ta Ama mos harroni subscribe, duhet gjithë qysh edhe like për një buk kësaj videos. Valon Syla kemi mu, po ka kënaq zemrën, majën në mend. Keni me përfitu shumë nëse e ngoni me vëmendje. Faleminderit edhe një herë shokut Fala, tem. po. Gëzuar. Faleminderit. E juve ju shohim herave tjera. Paçi shnet, jetë gjatë, por nuk shkon pa dashni. Paçi të shumë dashni. Faleminderit shumë. Shihemi herave tjera.